nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte do t'i ndjekim dy intervista. Njërën me Natalia Apostolovën, shefën e Bashkimit Evropian Kosovë, me të cilën do të flasim për pritjet, detyrat dhe aspiratat e Kosovës për vitin 2018, por para kësaj, juftoj ta ndjekim intervistën me kryetarin e ri të lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurtin. Ta shohim. Sonte me neve është Albin Kurti, kryetari i lëvizjes vetëvendosje, së fundi e njoftun si vetë dorëheqje, vetë ndarje, me zemër, pa zemër, me bubrek, pa bubrek, me men, pa men. Albin, mirë se erdhe, çka ndodhi? Mirë se u gjej. Komisioni përgjithshëm zgjedhor i lëvizjes vetëvendosje zyrtarisht ka shpallur rezultatet e së dielës së shkuar dhe unë jam kryetari i ri i lëvizjes vetëvendosje. Zgjedhjet është dashur të mbahen në muajin shkurt, por u mbajtën një muaj më herët për shkak se parafërsisht kaq është koha sa i kishte mbetur deri në fund të mandatit ish kryetarit Visari Meri para se ai të jap dorëheqje. Tash duhet të mbajmë mbledhjet tona të Këshillit Përgjithshëm, mbledhjen me qendra duhet ta kemi të shtunën dhe vetëvendosja të fillojë të funksionojë edhe më fuqishëm se përpara, si në aspektin e brendshëm organizativ, po ashtu edhe të jashtëm politik. Për me ditë ku jemi, duhet me ditë edhe ku kemi qenë. Po më intereson analiza jote qysh erdhë deri këto, prej zanafillës së problemit. A munësh me nda me neve analizën tënde të asajt momentit kur Albin Kurti ka vendosur me lëshu karikën, me ju kthy terrenit, çka gjete, qysh erdhët deri këto? A mundesh me nda me ne? Në vitin 2014 kishim një përvojë të re të lëvizjes vetëvendosje dhe ajo ishte bashkëpunimi me partitë të tjera për herë të parë me idenë e krijimit të një koalicioni të ri qeverisës, aso kohë me LDK në akënonismën, në atë që quajt 6 mujorsh i Vlanit. Në vitin 2015 e mbajmë mend se patëm filluar me protestat e fuqishme kundër ministrit Jabllanović pra çfarë pa të thënë për nënat e Gjakovës dhe aktivistët tonë, por kishte disa muaj që po mendonim që është më mirë që unë të kthehem në organizatë, të punoj në terren më shumë, dhe Visari Meri, i cili kishte kryer aq mirë punën e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje në mandatin 2011-2014, të bëhej kryetari i lëvizjes vetëvendosje. Dhe filluam diskutimet e brendshme, jo shumë gjatë, por motivi im kryesor ishte që të kthehem në organizatë, të shikojmë në terren se si kemi punët, me qenë se edhe perceptoheshim, por që besa edhe ishim një lëvizje e Prishtinës, e kryeqytetit jo mjaftueshëm e shtrirë nëpër komunat e Kosovës. Kjo ka zgjatur disa javë dhe më pas unë kam filluar që të lexoj më shumë për teorinë e organizimit dhe kam konstatuar me keqardhje se në vetëvendosje e kemi të elaboruar gjëre gjatë, thellë mirë, konceptin e diskursin tonë politik, mirë po jo teorinë dhe praktikën organizative. Ne edhe sot e kësaj dite, fatkeqësisht, kemi me 10 mira faqe tekst për orientimin tonë programor, por nuk i kemi as 10 faqe për orientimin tonë organizativ. Dhe më besoj që këtu kishte një tension shumë të madh. U përpoqa duke diskutuar me të tjerët, kemi pasur mos pajtime, kemi pasur dallime, mirë po ka pasur një lloj rezistencë të hapet kjo çështje në lëvizjen vetëvendosje. Unë besoj që rezistenca vjen për shkak se është çështja më e vështirë për një lëvizje politike. Unë nuk besoj që ka gjë më të vështirë se sa teoria organizative që vjen për leximeve të shumta që bëjmë dhe si lidhet ajo me praktikat organizative dhe përvojat që ne i kemi. Hajde veç konkretizona me ndaj shembull, se shumë teorike kjo çka po e thu. Qysh je mundu me e zgjidh këtë problem? Kemi nevojë me ndigjuar jeni mundu me e zgjidh mrena para se me dalë qa dul jashtë, edhe qysh je mundu me e zgjidh? Ti po thu që ke adresuna, se kena po. Po, këto janë çështje krejt të brendshme të lëvizjes vetëvendosje dhe nuk ka kuptim që të bëhen debate të jashtme për këtë gjë. Çështja është se u bë jashtme. Ama nuk janë bërë ato thelbet, janë bërë këto sharje ato vendime. Hajde pi bëjmë thelbet. Nuk janë thelbi. Po as mendon që tash publiku ka nevojë për me kuptu, me u bo transparent për thelbin, a mendon që tash dush me te kalu qatë rregull që e kanë organizata që me i zgjidh çështjet mbrena? Padyshim unë besoj që
Këshilli i Përgjithshëm dhe Kryesia është vendi ku do të diskutojnë çdo çështje organizative, por në platformën time, me të cilën unë kam garuar në këto zgjedhje, unë kam prezantuar disa prej çështjeve, për shembull decentralizimin e financave dhe buxhetit, çështjen gjinore, drejtuesi i Sekretariatit të Media dhe Komunikimit të jetë ex officio në kryesi dhe jo përfundit sekretarit organizativ. Mandej, çka janë vlerat e aktivistit, si lidhen ato me mënyrat organizative, si organizohet një qendër vetëvendosjes dhe pikat aty, si duhet të bëhet regjistrimi i ndërmarrjeve ekonomike, pastaj arsimore dhe të tjera në fushën në të cilën vepron një pikë vetëvendosjes dhe po ashtu ta zëm anëtarët e lëvizjes vendosje që të gjithë janë banorë në territor. Nuk janë të organizuar sipas profesioneve të tyre. Unë tek në muajin gusht të vitit kaluar e kam marrur vesh se i kemi 580 jurista në lëvizjen vendosje. Nëse e pyetni një anëtar sa jurista në vendosje një, del që një mesazherisht 5 është pra 1%. E pse deri atëherë se ke bërë këtë pyetje? Unë kam bërë këtë pyetje një kohë të gjatë, nuk kam qenë lider, kam bërë këtë pyetje një kohë të gjatë. Jo kryetar, po lider ke qenë, ki mujt me bo. Shikoni, unë nuk është se nuk e kam shtyrë këtë çështje brenda lëvizjes vendosje, por po them edhe një herë, për bindjen time ka ekzistuar një rezistencë me vendosje që diskutohen çështjet organizative. Edhe kemi filluar shumë më tepër të merrem me dimensionin përfaqësues, reprezentativ, kuvendi, asamblet komunale, qeverisja në Prishtinë dhe unë besoj që organizata është lënë prapa. Por unë e di se pse ka ndodhur kjo, për shkak se organizimi është gjëja më e vështirë e mundshme dhe në të njëjtën kohë ka ekzistuar rezistenca që të merremi me një çështje kaq të vështirë. Është dukur që koha punon për neve dhe ne do të ngritemi, ne sigurisht që ngritemi, mirë po organizata jonë me strukturat tona nuk ka arritur që ta përcjell mbështetjen e madhe që ka ekzistuar në popull. U dyfishuan votat, por struktura na mbeti po aty. Kjo i bie sikur një person i cili e dyfishon peshën e vet, po me të njëjtën strukturë skeletore. Edhe unë për këtë jam brengosur gjithnjë më shumë. Je brengos, po megjithatë dikush publikin thonë na ki mashtru se ta kishe bo transparente përpara që e ki këtë problem. Në momentin kur është dërheq Dardan Mulliçaj që ka qenë sekretar organizativ, që po supozoj që aty është problemi kryesor, ndoshta a mendon në retrospektiv kur e këshyr që ka ndodhur sot, ta kishit bo prej fillimi transparente që atëherë ti kishit ndo me publikisht me bo këtë punë, a kishtë qenë ma mirë se sa me bind popullin që duhet mi u dhonë 30%, e mandej 30% me qenë si një fluskë edhe mu shpërnda që shto? Qëka i thu që atë një njerëzë që njën të mashtrum, që si keni kallëzu për para që i keni këto? Shikoni, nuk mund të ketë njerëz të mashtrum. Unë besoj që lëvizja vetëvendosje vazhdon të jetë vetëm shpresë në këtë vend. Edhe lëvizja vetëvendosje është e fuqishme. Tash e di që kemi disa dorëheqje për strukturave, nuk i kemi për antarësisë, që të gjithë janë brenda lëvizjes vetëvendosje. Secili prej tyre është i nevojshëm, mirë po nuk mund të dobësohet lëvizja vetëvendosje siç mund të gëzohet në një kundërshtar i ynë. Pra, unë mendoj që vetëvendosja është në një gjendje shumë të mirë sot në kuptimin e sfidave që i ka përpara dhe riorganizimit të brendshëm që do ta bëjmë. Problemi është që do të ishte shkelje. Na lutet çto, njerëz që kanë pa shpresën te jo, jemi të folë për që ata, sot këshyrin thonë, po nëse ju nuk keni mujt me i zgjedh qëto problemet brendshme, me i menagju qështu konfliktet, me i zgjedh dhe qysh keni me menagju shtet? Qka i thu që tëne? Spari është domosdoshme që kjo reformë organizative dhe demokratizimi i thellë i lëvizjes vendosje të ngjajë. Ne nuk do të vim qeverisje nesër. Kemi nxjerrur shumë mësime prej kësaj përvoje së fundit. Unë më shumë do të friksohesha nëse me këto probleme do të ishim qeveri ndoshta. Atëherë do të mund të humbiste shpresa. Kjo na ka ndodhur neve sa jemi në opozit, edhe unë besoj që kjo nuk e gjymton lëvizjen vetëvendosje, prandaj ne do të kalitemi edhe më tepër për kësaj. Ajo çfarë duhet të them është që nuk ka kuptim që pa i diskutuar gjërat organizative, logjistike, të komunikimit, në organet e vetëvendosjes të diskutohen në për studiet televizive. Prandaj për mua ka qenë e pamundur të bëj një shkelje të tillë që para 2 viteve e gjysmë të filloj të diskutoj këto jashtë. Unë kam insistuar që të diskutojmë brenda, kjo është bërë shumë pjesërisht. Fundja mund të kemi edhe pikpamje të ndryshme, mirë po është dashur që të ballafaqohen këto pikpamje dhe tash unë
do t'i hapi shtegun një diskutimit të tillë në të gjitha organet televizjes vetëvendosje. Mendoj që edhe ata të cilët nuk pajtohen me mua, megjithatë ndjej nevojën se ka nevojë për një farë reformë organizative në lëvizjen vetëvendosje, e cila do të na bëj tamam siç e kemi emrin. Pra, edhe lëvizje, edhe vetëvendosje. Jo të bëhemi parti konjunkturale në të cilën kemi një numër më të vogël të njerëzve, kryesisht në kryeqytet, të cilët i kanë pagat relativisht të larta, ndërkohë që antarësia e madhe janë vullnetarë dhe kanë një shkëputje të madhe me aktivistët që janë në pozita përgjegjëse. Është domosdoshme të bëhet kjo. Jo, nuk është çështja që të shtim në punë, por duhet ta bëjmë decentralizimin e pagave të buxhetit në mënyrë që numri i njerëzve të cilët angazhohen me përgjegjësi nëpër degët tona të jetë shumë më i madh sa që është sot. Edhe atje ka shumë energji që mbetet disi e ndrydhur dhe në krejt organizatën tonë ka shumë energji e cila mund vjen keq se shansi humbur se nuk është shfrytzuar. Po ashtu janë edhe dijet e ndrydhura profesionale, të cilat unë besoj që duhet të çlirohen në javët e muajit të vijim. A mund veç monal që tu te po thu që ky debat është bërë në studio televizive, unë kam problem me faktin që a bën me i pranu përgjegjësi të ngabime, po du me pas sa je vetë kritik. Dasi pa thonë, na i njohim politikanë si Dasi pa thonë, unë jam i pagabushëm. A je edhe ti Albin, i pagabushëm. Apo mi kalzën, a menën që jema i meqmi? Jo, unë besoj, absolutisht jo. Unë besoj që prej vitit 2011 deri në vitin 2015, sa kam qenë unë kryetar, është dashur që shumë më herët të interesohem për teorinë dhe praktikat organizative. E kemi pasur një statut të vjetruar, të cilën e te i kalon televizja jonë, mirë po jatë që ne nuk e updatetonim ata. Edhe unë mendoj që kjo është një mangësi e madhe. Mirë po, gjithë kemi qenë e jemi bashk, rrjedhimisht pafajshëm nuk ka. Por varësisht prej përgjegjësive, e kemi edhe fajsi. Atëherë, ti janë gjehe vetën qëto fajsi, po ty, në bisedat e palën tjetër që i kom pas, të kanë akuzu që ke shprej mos besim, i ke etiketu njerëzit si prosta në sheq, ke aktivizu masën njerëzit kundër tëre. Qyshu kështë përgjigjë të në akuzave, konkretisht? Qyshu kështë përgjigjë të në akuzave njerëzve që të kritikojnë? Mua gjithmonë më ka penguar se si shprehen njëmëri e aktivistëve në Facebook, në rrjetet sociale, por në anën tjetër, unë jam për lirinë e shprehjes, e çfarë duhet jetë shprehja, duhet të tregoj me shembullin tim. Nuk mund të diktoj tash se një antar i thjesht çfarë shprehje përdor. Ajo që duhet të kemi në lëvizjen vetëvendosje është një kod të sjelljes mbi komunikimin dhe shprehjet e papranueshme, e këtu sidomos për çështjet gjinore. Kodin e sjelljes ka ekzistuar asë në kohën që ke qenë ti kryetar pe pranon, a? Po, jo, gabim është. Nuk ka ekzistuar. Veç diçka, a ke mujt, nëse nuk ke mujt me i nal që po shprehen, a ke mujt me dënu gjuhën e tillë, e nuk e ki bo deri tash, a ke kallëzu naj veprim që të ka pengu që kjo gjuhë deri tash? Këtë kam thënë në për organe televizë vendosje, dhe të gjitha tyre. A të kanë digju ata? Ma, kuptoni, unë jam njëri që e du dhe respektoj shumë organizatërme. E qëka ke thonë mrena në unë mund të dukem kështu politikan përfaqësues në sferën publike, po unë shumë më tepër jam aktivist në organizatë. Edhe ka qenë e pamundur. Të gjithë ata që janë antar të kryesisë. Pupja dulen jashtë organizatës. Vetëm të gjithë ata që kanë qenë antar të kryesisë, edhe deputet e din shumë mirë se sa shpesh në mbledhjet kryesisë e sekretariatit përgjithshëm kemi folur për këto çështje, mirë po fakti që njerëzit po kanë mundësinë që të shprehen. Po aktivistat e tjerë s'kan dëgjuar aty, aktivistat që i kanë terren nuk kanë dëgjuar. Po jo, nuk mundemi ne të ndalim aktivistat në terren pa i ndalur një herë këta lart. Është absurde që pretendosh ta ndalësh një vullnetar në një komunë të largët të Kosovës, në ndërkohë që njerëzit në sekretariat, deputetët dhe anëtarët të kryesisë nuk ndalen. Pra, nuk po ndalen këta që janë rroga, këta që janë rroga në vetëvendosje nuk po ndalen, dëshiron të ndalësh vullnetarët atje në fshatra të largëta. Jo, s'është e mundshme. Ne nuk në këtë aspekt, edhe një herë po them, unë besoj në drejtat e njerëzit. Unë besoj në lirinë e shprehjes, por veç se me shembullin tim kam treguar se qysh besoj që duhet të shprehet njeriu. Keni tek kryetarët e tjerë të partive politike u ka dalur gjithçka në Facebook. Tek unë nuk e keni një shembull të tillë. Dhe unë besoj që me përmbajtjen time, unë kam treguar se duhet të kemi përgjegjësi për fjalën publike, për tekstin e shkruar.
Dhe unë gjithnjë më shumë ja pranësi tekstit se... Albin, dikush kish me thonë që me mënyrën e qasjen tënde i kishti veshtën lesh. Edhe ki dashtë mos Po merak. shikone, ata të cilët dëshirojnë që unë të përdori dorën e hekurt, unë nuk besoj në dorën e hekurt. Pra, unë besoj tamam në të, në kodin e sjelljes, me organin vetëvendosje, që se kemi pas, po... Masi se ki pas, me kompenzu me dënim publik. Nuk nëreqet një gabim me një gabim tjetër. Është gabim aja. Pik. Pra, vetëm unë asë një person që ka shkruar në Facebook, pavarësisht si ka shkruar, nuk më ka përfaqësuar mua. Unë e përfaqësoj vetën time dhe kaq. Dhe njëkohësisht asë njërin për tyre se kam dirigjuar. Pse është gabim distancimi prej gjuhës së urrejtjes? Pse është gabim me dalti më distancu prej gjuhës? Unë këtë kam thënë në platformë. Në platformën time, prej ditës kur kam filluar të garoj, e keni që duhet të jenë të dënueshme. Masi që u bo afera, masi që u ndërtu që kjo afera... Afera, 4 javë të aferës nuk kam qenë burg. Du ta kuptoni. Pjesa më e madhe e dëmit që është bërë... Po, veç me komunikë... A ke që letër, ke mujtë në letër më distancu për gjuhës? Ke mujtë që ata... Vetëm 2 herë kam arritur që të nëzirë dhe shka për i burgut. Një letër edhe aplikimin për kryetar televizën vendosje. Është deshur të pres ndrimet e caktuara me gardian të caktuar në mënyrë që letra dalë se unë isha para burgim. Nuk isha i dënuar që mund të komunikoj dhe njëkohësisht nuk kam pasur vizita familjare gjatë atyre 5 javëve. Për shkak se në vizita familjare duhet t'ja bësh kërkesën gjykatësit, t'i thuash i nderuar i gjykatës, e aty do t'i binte që me 3 fjallë unë gënjej 2 herë. A muj me të pytë për secilin, cili është menimi edhe vlerësimi jot, po fillojmë pe i kujt ka nis, për Aida Dërgutin? Unë asë një mos pajtim me Aidën nuk e kam pasur, të cilët janë boj mend datën ose temën hollësisht. Pra, unë jam befasuar me reagimin Aidës, por asë nuk kam inatë sot, asë nuk më kam betur hatri për këtë. Aida Dërguti ka qenë aktiviste vetëvendosjes, është bërë deputete, unë besoj që mos mirë dhe ishte që ajo të ribëhet aktiviste. Sepse nëse je deputet e si aktivist, nëse tërhiqesh nga organizata, kjo të adopson edhe performancën e të qenurit deputet. E qka i thu që atyne njerëzve që ju kanë gjujt, edhe ajo e përjeton si linqim, masi që e ka thonë, o shprej që o shprej për ty, qka i thu që atyne? Unë besoj që ajo është gabim, edhe unë kur më të kësha bërë një gjithë të tjilë. Ajo që ka besojën që është dashur të ndodhë, është diskutimi në për organë televizë vendosje, është dashur të diskutohet në kryesi kjo gjë, dhe unë mendoj që Aida është dashur të vijë në kryesi, jo t'jap dërheqje në përmjet internetit. Unë besoj që dërheqje duhet të jipe në organe televizë vendosje. Dhe arsyeja pse unë besoj që njerëzit kanë qenë shumë të zemruar me Aidën, nuk është për shkak se komunikimi apo sharja e saj ishte publike, po për shkak se ajo ishte menduar si private, duke mos qenë kjo vetëdijshme që ajo është publike. Dhe unë besoj që kjo ja dha një farlloj shije të komplotit që i bëri njerëzit tepër të zemruar. Hajde po folim për komplot. Konkretisht, po akuzosh për njerëzve të dërhequr që ke pa komplot nga brenda me të eliminu edhe e shen një lloj armiku të brendshëm. Apo e spjegon prej fillimit çka ke mendu me këtë, çka do me thonë kjo? Unë nuk shoh kur far armiku të brendshëm, unë shoh që kemi pasur mos pajtime të brendshme, të cilat shpesh herë kanë qenë edhe më të dobëta se sa në vitet 2011, 2012, 2013. Mirë po, në vitin 2016, sidomos në atë 2017, pikrisht duke mos u diskutuar, kanë filluar që të rritën ato. Unë nuk shoh aty kur far komploti apo konspiracion dhe themi. Ke pas mos besim. Ama është e vërtet që besueshmëria midis neve ka rënë. Por ajo s'ka qenë... Si pasojë e qkafit. Ajo nuk ka qenë e njëjtë as gjatë tërë periudhës sa ekziston lëvizja vetëvendosje dorën zemër. Pra kjo besueshmëria rritet me kohë, bie me kohë. Varësisht qysh njerëzit stillen nëpër situata që zakonisht janë më të vështira. Por ballafaqimet të cilat kanë qenë në muajin maj në mbledhjet të kryesisë me grup parlamentar dhe disa prej fjalimeve të cilat janë mbajtur në kuadër të fushatës zgjedhore, kanë treguar që këtu ne kemi imazhin unik, mirë po
ka disa njerëz të cilët nuk pajtohen me mua. Dhe unë besoj që këto probleme kanë filluar që të bëhen edhe personale, por thelbi i tyre është megjithatë strukturor. Edhe nuk janë rastësisht me dërheqjet nga struktura. Pra nuk kanë të bëjë me programin e vetëvendosjes. Unë nuk kam dallim me të dërhequrit sa i përket programit e vetëvendosjes. Por ata janë tërhequr prej pozitave në strukturë, sepse siç e tha dhe një antar i kryesisë. Hajde shpjegona njëra prej akuzave është një lloj loje pushteti aty brenda, ndërkohë që lëvizja vendosje kur nuk është menduar si pushtet i brendshëm. Ka lojë për pushtet, nuk është veç më spajtim. Njerëzit e kanë interpretu, njerëzit palët e treta, po i duket si lojë për pushtet. A është lojë për pushtet edhe për ty? Për mua nuk është lojë për pushtet. Po për çka? Njerëzit që më njohin mua e din shumë mirë këtë gjë. Që unë nuk e kam për të kontrolluar apo për të ushtruar pushtetin. Ajo çka ardhja ime kryetar në krye televizjes vendosje, kuptimin kryesor e ka hapjen e diskutimit për reformën organizative dhe për demokratizimin e lëvizjes vendosje. S'ka as më shumë as më pak. Pse o dërheq pra mas pari Dardan Mulliqaj prej pozitës së sekretarit? Masi kjo ka ndodhë moti, po masi nuk e kemi pas transparente pse, a mundesh më na sfigu sot pse? Spari ai nuk më zhdukur asnjëherë se ka pasur gatishmërinë dhe interesimin që diskutohet rrënjësisht kjo çështje organizatës. Së dytë është deshtur vazhdimisht që unë ta shtyj si pikë shtesë 30 ditës e kështu me radhë, por unë kam qenë kundër dërheqjes së tij. Unë kam qenë që të bëhet diskutimi për organizatën sa ai është sekretar, meqense se ai e njeh organizatën më së miri. Por ai përfundimisht vendosi që të kandidoj për deputet, pra të bartet ashtu siç ishte përmbajtësisht edhe formalisht në regjistrin reprezentativ përfaqësues e jo më në atë organizativ. Unë besoj që kishte kohë që ishte të regjistri reprezentativ, jo taj organizativ, dhe shumë më mirë do të ishte që ky debat të zhvillohet në vjeshtën e vitit 2016. Unë besoj që nuk do të ishim sot këtu, po të bëj ky debat në vjeshtën e vitit 2016 me Dardanin sekretar. E jo të jap dërheqje, tash ai natyrisht që sërish do të mund të përfshihet në debat, por shumë më të mirë do të ishte të ta kishim debatin bashkë me të. Pas zgjedhjeve parlamentare të 11 qershorit, ai dha dërheqje, nuk e dim, duket s'ka raport fare në Këshillin e Përgjithshëm të Lëvizjes vendosje. Mu tash si kryetari i ri do të më duhet që ta bëj. Publikisht ka thënë pse si ke besu, pse ke shpreh mosbesim ndaj tij. Mu tash më duhet që ta bëj një lloj skanimi të gjendjes në organizatën tonë, çfarë niveli zhvillimor ka nëpër qendra të ndryshme, në mënyrë që t'i marrim diskutimet e në fund edhe masat e vendimit të duhura. Mirë. A mundesh me shpjegu për publik çka është mendësia e Stanishiqit? Është njëna prej diskurseve që u përdor në lëvizjet vetëvendosje, edhe ka njerëz që nuk e din kush ka qenë Stanishiqi. Hajde, çka është? Kjo nuk është asnjëherë shprehje ime, nuk është tok fjalëshimi, por kritika ime ka qenë në lëvizje vetëvendosje shumë më herët se ka një drejtor në një televizion në Kosovë, i cili, si me thënë, i thret në studiot televizive njerëzit e udhëheqjes së lëvizjes vetëvendosje, në kuptimin përmbajtësor të fjalës, dhe siç thot populli ynë, u akreh bishtin aty në studio, i merr me të mirë dhe më pastaj provon që të influencoj. Bëhet fjalë për një person i cili ka histori me Stanishiqin, dhe bëhet fjalë për një person i cili është pikprerje e shumë gjërave që ndodhin në Kosovë sa i përket politikës, biznesit edhe medjave, dhe i cili tash së fundi ishte mbase i vetmi në Kosovë që e mbështeti Gruevskin në Maqedoni kundër Zaevit dhe thirrën në një intervistë të gjatë për ta shpërlarë si në një lavatriçe, por në studio televizive. Dhe ka një histori të tillë me Stanishiqin, unë fare nuk besoj që dikush prej aktivistëve vendosjes ka mendësi të Stanishiqit, por unë besoj që nga takimet që kanë pasur me të, më shumë ka pasur influencë të atij drejtorit të televizionit në disa prej aktivistëve tonë, posaçërisht në sekretarin, se sa na sjelltas. Dhe Stanishiqi me këtë rast është, unë besoj, figura më problematike e viteve të 90-ta,
sepse njerëz që janë tri, kush është ai? Ai ka qenë shefi i sigurimit shtetëror të Serbisë në Kosovën e okupuar dhe gjatë kohës së Kosovës së okupuar se ka qenë shefi i sigurimit për krejt Serbinë, Jugosllavinë atëherë. Dhe ai ka qenë personi i cili ka krijuar grupet paramilitare në fillim të 90-tave, të Arkanit, Frenki Simatovicit e kështu me radhë, dhe ai është personi i cili e ka krijuar edhe Partinë Radikale Serbe me në krye Sheshelin, e që më pas u pasua nga Nikolić e sot Vučići. Pra, nëse ka pasur ndonjë person vitet e 90-ta, afër Miloševićit dhe më të rëndësishëm se Miloševićin është pikërisht Stanišići. Në fund të viteve të 90-ta, Stanišići ndërmerr një iniciativë që ta formojë një qeveri autonomiste në Kosovë. Ju e dini që në Kosovë ishin pak a shumë 3 faktorë në fund viteve të 90-ta. Ose 4. Ishte LDK-ja e Ibrahim Rugovës, ishte qeveria në egzil e kryeministrit Bujar Bukoshi, ishte ushtria shqiptare e Kosovës dhe ishte Unioni i Studentëve dhe Universiteti i Prishtinës në ballë të arsimit të protestave. Dhe tash ndërmirët iniciativa që në Kosovë të krijohet diçka e pestë. Pra, ishin 4 faktorë për të krijohet diçka e pestë, një qeveri autonomiste, ku ata kanë besuar se këtë mund ta bëjnë me ish funksionarin e kohës Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës, zotëri Mahmud Bakallin, i cili në farë mënyrë e ka shpall autonominë e 74-shit. Por për të mbritur tek ai, atëherë e gjejnë pikërisht këtë drejtor që dikur punonte në kohë ditore, e gjejnë këtë drejtor të një televizioni i cili bëhet ura lidhse dhe mund të them edhe motori shtytës i një ndërmarrje të tillë. Për gjithë shikuesit që janë të interesuar të dinë më hollësisht, e kanë edhe romanin e vetëm Surrojt për këtë gjë, për caktimin e dashurisë së Maria Xhonit, do t'i gjejnë të gjitha këto personazhe aty. Megjithatë, hajde, mirë që e shpjegove, vetëm ekziston prej kohës, prej karrierës kur ke fillu ti politikën, po të njohsi, do me thonë, udhëhec i protestave studentore. Na dvak, LDK-ja thëjke, kur e takon, kur do që pe takon në teren, edhe jënë me maska, ata jënë njerëz të shërbimeve sekrete sërbe, sepse po mundohen me nashti neve me u duk si shqiptar terrorista. UÇK-ja erdh njëjt ish me plot mosbesim ndaj njerëzve thëke, ata nuk janë, ata janë shpiuna Serbis, na jemi patriotët e vërtet. Sot Albin nuk është njëjt, ka shumë të vërteta në këto që apo thu, megjithatë, qysh po ruhesh ti prej kësaj që mundet me u shëndru në paranoj. Tu ka interpretu si paranoj që gjithkush është tradhtor, ki gjasa me pas tradhtor. Ne në lëvizjeve të vendosje, edhe kur kemi bërë politika tona kadrovike, vazhdimisht kemi folur për veset dhe virtytet e secilit prej nesh. Për çfarë keni fol? Du ta keni parasysh, po për Stanišićin kemi fol pafund herë. Pa fund herë kemi folë për Stanišićin, lëvizjeve të vendosje dhe për ndikimet që mund t'i ketë edhe Serbia në Kosovë. Dhe është një fjalë që thuhet në Serbi, në mediat e tyre, që derisa Stanišići është gjallë, Dačići është në pushtet, rregullisht. Dhe më thonë, a njeri është ende konfluencë. A është e mundën që e ki shtru dyshimin deri te njerëz që në vrana për vendosjes? Edhe, shikoni, nuk është çështja e dyshimit në kuptimin që dikush ka marrëveshje me Stanišićin, kjo është shmenduri. Kur as se kam thënë, as nuk e besoj. Mirë po, është një person në Kosovë, në mediat në Kosovë, në biznesin në Kosovë, në politikën në Kosovë, që po ka ndikim edhe më shumë se ministrat, për të mos thënë që është afër kryeministrit, për ka ndikimi, dhe i cili thjesht ka një qasje të tillë që s'ka të bëj fare me gazetarinë dhe politikën. Është një tezë interesante, vetëm nëse thotë ku e fsheh më së miri diamantin, për shembull. Diamantin e fsheh më së miri në luster, në chandelier. Fsheh aty mesin e gjithë tjerëve se dallon dot. Ku fshihet gjethja? Gjethja më shihet në pyll, se ka shumë gjethe tjera. Ku fshihet kufoma? Kufoma fshihet në fush betej, se ku vdesin shumë edhe sedencilasht. Mbase do të mund ta vazhdoj me këtë, ku fshihet agenti? Agenti më fshihet në studio televizive, ku absolutisht nuk ka nevojë ta maskosh. Pra nuk qëndron analogjia juaj për njerëzit me maska. Bëhet fjalë për njerëz pa maska. Bëhet fjalë për njerëz që lkurën e kanë maskë. Nuk ka nevojë për maskë, se lkurën e kanë maskë. A është bashkë e mundën që një njeri, a jeni qaq fragil, sa një njeri, ka dalë tash po këqy, një njeri mundet me shkaktu që si avalanshi tërmeti të dorëheqjeve? Jo, absolutisht jo.
ku është puna? Po, me qenë se folëm për fillimin e fillimeve, a i ka qenë një farmos pajtime se vazhdimisht ne kemi folur në kryesi me njëri tjetrin për ndikimet që mund të ketë dikush. Por, kur unë i kam thënë sekretarit që po të ndikon ai, mbi reagimi i tij ndaj kësaj që thashun, ka shkaktuar një farë që thonë gjermant kultur shok të unë. Pra, dhe me thënë, jam çuditur jashtëzakonisht shumë nga mbi reagimi kur kam thënë për këtë ndikim, se mora me mend fare që do të përjetohej aq rënd. A kupton? Por ç'a të bëjmë tash? Jemi ku jemi, por besoj që ky është thelbi, që them edhe një herë. Hajde tash po unë besoj që shkaqet janë më strukturore. Mikroborxhes kanë akuzuar që ti mendon për disa që jo mbo mikroborxhes. Shpjegoj edhe çto. Po, sa kupton tash nëse kalojmë emisionin flas me auditor, gjithkusht çka thot për mua që kam thënë unë. Po si fund deri tash Albin. Duhet më sqaru do sa. Di po. Ju intereson njerëzve, drejtë më thonë ju intereson. Për zotin nuk jemi sigurt. A ke thonë mikroborxhes? Nuk jemi sigurt. Po, por e kam lexuar Pierre Bourdieu. Natyrisht që do të them mikroborxhes. Petit bourgeois. Natyrisht që do të them. A kuptoni? Çka nën kupton kjo sa kimë nu me këtë kritik? Çka kimë nu, po do të më shpjegoj. Nëse merr një çerek fjalie këtu, një gjysmë fjalie atje, e fut në centrifug, pak parfum të lirë dhe një xhufkë në fund, atë se një asun mos ne. Po besoni, nuk mund të flas me orë tash se pe cilave fjali i marrin këto gjëra. Edhe është e pandershme kjo që kam bërë me mua gjatë periudhës që mos e isha bërë. Megjithatë, Albin, ju kujtohet çka i bëjshit ju partive tjera kur janë gjetë në çësi situata? Ju, me të vërtet, keni zhvillu një fushat, kampanjë fuqishme në për Facebook, LDD, LDK, nisma, masnej, më falë që kjo aferë për të barazot me afera P me aferën M, deri në qatë mas, sepse nuk keni qenë transparent lidhur me këtë. Po, nuk mund të përgjigjem gjithë njerëzit që vendosin shajnë në barazis ku të mundën e ku t'ju teket, po nuk mund krahasot lëvizja vendosin me këto subjekte tjera. Dhe unë besoj që duhet të jesh në ato subjekte që ta mendosh një gjë të tillë. Mirë, veç po du me më adresu edhe këtë punën e adresove punën e paranojës, e spjegove, po më intereson një kritik që tu e marë që je radikal, i ngurt, pa kompromis, jo fleksibil, që to janë disa, folëm për çka mendon një ana e kundërt për të cilën ata thonë që janë linçu, po në anën tjetër ti je tu etiketu si radikal, i ngurt, pa kompromis, jo fleksibil. Çka thu për çto? Me vetë faktin që lëvizja vetëvendosje është kaq shumë heterogjene për nga përbërja dhe mund të them eklektike në shumë elemente të diskursit vetë, tregon që unë jam njeri fleksibil. Absolutisht kur lëvizjen vetëvendosje nuk e kam parë si një parti unanime ku njerëzit janë identik. Nuk mund përjashtosh tash që dikush dikë imiton aty. Por lëvizja vetëvendosje asnjëherë me dorë të hekurt nuk ka provuar që të fus njerëzit si rrozën pe. Gjithmonë kemi qenë të hapur për mendimet ndryshme dhe i kemi inkurajuar ato. E di të ashtojnë Albini diktator, Albini autoritare, kështë më radhë. A është diktatore autoritare? Në lëvizjen vetëvendosje, se cili mund të ketë fjallën e parë, sepse i ka rënë një mendim në kokë. Por fjallën e fundit e kanë vetëm organet të lëvizjes vetëvendosje. Unë jam bivotuar lëvizje vetëvendosje edhe më shumë se Visari Meri. Për aksionet ndryshme që kemi dashur të bëjmë, nga një herë kam propozuar aksion e nuk është bërë, nga një herë të tjerët kam propozuar aksion e unë kam qenë kundër, por si kryetar jam bivotuar në lëvizje. Që komni besa që jem bivotu, Dardan Mulliqës i ke sugjeru mos mu bo deputet, mos me konkuru, jem bivotu, edhe i ka ngrah për kundër fjallës tonde. Jo, unë ka kohë që i kam thënë Dardanit që të shkoj në regjistrin reprezentativ edhe formalisht. Çka i bjen regjistri reprezentativ? Deputet, përfaqësues, zëdhënës, media dhe komunikim. A s'ke qenë kundër konkurimit ti si deputeta? Jo, absolutisht jo. Unë nuk kam qenë kundër konkurimit Dardanit si deputet dhe ta skujt. Këtë e vendos Këshilli i Përgjithshëm. Por unë kam thënë që jam kundër në pranverën e vitit 2017, kur më thuhej brenda të njëjtit takim disa herë që edhe duhet bëhem deputet, edhe unë dal nga lëvizja vendosje. E po tash, si ti lidhi unë këto dyja? Nëse don dalesh nga lëvizja vendosje, pse do duhej unë të mbështes që të bësh deputet? Pra,
por e kemi sqaruar këtë gjë më vonë që nuk do të dalë. Me dalë për vetëvendosit dhe më bëhet deputet. Nëse vazhdon kjo mos pajtim, nëse bëhet kjo, nëse bëhet, unë edhe dalë për lëvizje vendosje. Sepse unë nuk e paramendoj jetën jashtë lëvizje vendosje në kuptimin politik të fjalës. Mund të jem gjithmonë lëvizje vendosje. Dhe çështu kemi qenë gjithmonë ne. Asnjëri prej neve nuk e ka menduar veten jashtë lëvizje vendosje. Kemi pasur dalje nga lëvizje vendosje, po ato kanë qenë të llojit të Afrim Kasollit të Tal Malamës. Mirë po, dalje nga lëvizja vetëvendosje, asnjëri prej nesh nuk ka mundur as ta imagjinoj. Ne kemi qenë fuqishëm në lëvizjen vetëvendosje. Dhe tash, kur dikush më thoshte që po dua të garoj për deputet, po tërhiqem nga sekretari, por unë edhe mund dal nga lëvizja vendosje, thash, po unë s'mund ta mbështes këtë kandidaturë. Ama jo që unë vë veto, unë të kushtëzoj. Kur unë nuk kam qenë mbi lëvizjen vetëvendosje dhe mbi organizatën lëvizjen vendosje. Kam qenë njeriu më i zëshëm, i cili, po, me vullnet të hekurt, i shtyn bindjet e veta, por asnjëherë me dorë të hekurt nuk i shndron ato në vendim. E për mene fleksibilitetin unë që tu po du me nalë, se për ne palët e treta e qytetarët, është shumë ma me rëndësi ti me spjegu çka ki menu lidhur me koalicionin me PDK-n. Je akuzu që ki qenë i gatshëm, qaq fleksibil, dikush shumë autokrat e diktator, dikush ka thonë qaq fleksibil sa ti ki dash me hi në koalicion me PDK-n, spjegoje. Po, asaj jo fleksibiliteti ekstrem nuk është i vërtet, as ky fleksibiliteti ekstrem nuk është i vërtet. Çka ki menu? Shikoni, po të kisha qenë unë interesuar që të jemi ne në koalicion me PDK-n, sot një numër të konsiderueshëm të anëtarëve të vendosjes, o do t'i kisha bindur, o me një numër tjetër të konsiderueshëm të aktivistëve të vendosjes, përfshirë ata të parë do t'isha në konflikt. Nuk është e vërtetë. Për mua Kosova është shtet i kapur dhe kapja e shtetit është e bërë nga udhëheqja e një partie. Kjo nuk do të thotë tash që secili anëtar në PDK është sikur se veseli. Por analiza ime është kjo. Partitë politike nuk duhet t'i vlerësojnë vetëm ajo në pozitë në pozitë. Se ka parti edhe në pozitë që janë të mira. Varen pra, jo vetëm ajo në pozitë dhe në pozitë, po njëkohësisht çfarë kanë udhëheqjen dhe çfarë kanë orientimin. PDK-ja me veselin kryetar në njëra anë dhe me parullën familja prona shteti, që nuk është as parullë e djathtë, është ekstremi i djathtë. Parulla e PDK-s, familja prona shteti, është ekstremi i djathtë. Ky është problem, PDK-ja mundet nesër edhe të vijë në opozitë. Mirë, po e pati këtë udhëheqje dhe këtë parullë për orientim të saj programor, as me të s'do mund të bashkëpunoj. Do me thonë me thjeshtu nëse ndron PDK-ja je për me qenë koalicion me PDK-n. Jo, vetëm një moment. Dhe tash ta prodhojmë një titull spektakular, kupton se kështu thonë edhe Albini është kundër serbëve, kupton. Albini është kundër të hujve. Krejt si shortcutash, të cilat e vulgarizojnë mendimin tim, në fakt e deformojnë. Mendimi jem megjithatë nuk është bash i thjeshtë për shumicën e gjërave. Pra, të qenë kundër Serbisë nuk bën kundër serbëve. Ajo çka kam kërkuar unë është që lëvizja vendosje të dalë subjekti i parë. Dhe të mos themi që janë të mirë e të këqij as LDK-ja, as PDK-ja. PDK-ja e ka fajin më të madh se ka kapur shtetin. Mirë po, ne e kishim edhe Isa Mustafën kryeministër. 150.000 qytetarë kanë ikë prej Kosovës. Veç Ramiz Alisi kanë ikë më shumë. Ma shumë qytetarë të vendit vetë, nërë shqiptarë, se në kohët Isa Mustafës kanë ikë veç në kohët Ramiz Alis, në vitin 1990. Pra, mos të mendojmë që PDK-ja qenë ka djalli, e tash kjo LDK-ja qenë ka engjulli. Nuk jam për vulgarizimet e tilla. Unë nuk jam për të bërë koalicion vleror me asnjërin. Bashkëpunimet që i kemi pasur kanë qenë strategjike. Por, udhëheqja e PDK-s... Po, i ka dalë njerëz që kanë me ta udhëheq partinë, po të akuzojmë tash që i ki prej PDK-s, Ismail Kurteshin, sekretari organizativ të VV-s, Hydajet Hysenin, që është këshill përgjithshëm, po i mon eminencën ngritë të PDK-s, Albin? Shikoni, këta njerëz kanë dalur nga PDK-ja, do të dalin edhe tjerë nga PDK-ja. Disa kanë shkuar në Nisma, kemi bashkëpunuar me Nismën, kemi bashkëpunuar me Jakub Krasniqin, me të tjerë aty. Prandaj po them, kur themi PDK, mendoj udhëheqja në krye me veselin dhe mendoj orientimi programor, nuk mendoj se cili antar. Dhe besoni që shumë më shumë ka ndryshuar PDK-ja se sa Ismail Kurteshi. Ata kanë provuar që ta reformojnë dhe kanë ikur prej aty. Ka udhëzon për fleksibilitetin tanë lidhur me hin koalicion me Gzim Kelmendin. Spjego ma dhe këte. Kështu. Spari ka ekzistu vësh një mbledhje vetme në cilën e kemi diskutuar këtë gjë
Dhe ajo ka qenë në periudhën kur negocioni me AKR-ën që AKR-ja të vi në koalicion me vetëvendosjen. Mirë po, unë kam qenë në negociime të shumë të në atë kohë, negocioni me AKR-ën, negocioni me alternativën, bisedonim edhe me zotëri Suliman Çerkezin që pa dalur prej partisë Feridaganit, partisë drejtësisë, që të gjithë këta, me cilët negociuam na, shkuan LDK. Asë njëri nuk ardhë me lëvizjen vetëvendosje në fund, edhe u bëj koalicioni LA. Dilemat që kemi pasur është se partia e fjala e Gzim Kelmendit, unë pa ta marrur vesh se po bisedon që të shkoj me AKR-ën. E tash, nëse AKR-ja dëshiron të vinë vetëvendosje, e ka si pjesë partinë fjalat Gzim Kelmendit, a duhet ne ta marrim AKR-ën, apo të themi me qenë se paska këtë parti nuk po e marrim fare. Ai ka qenë mendimi imi që duhet diskutoj me AKR-ën dhe nëse ata e kanë këtë kusht, unë kam qenë për ta marrur ne në koalicion AKR-ën edhe me partinë fjala brenda. Problemi është që Gzim Kelmendi kishte fol kundër Skënderbeut. Shiko, ka folur kundër Skënderbeut, ka dhe plot parti tjera që kanë folur kundër bashkimit kombëtar, po kemi bashkëpunu. Pra, unë besoj që kush bashkëpunon me lëvizjen vetëvendosje bëhet më i mirë. Besoj në fuqinë e vetëvendosjes. E para. Edhe srpska, a bëhet më e mirë edhe srpska, Albin? Po, me ata s'bashkëpunojmë. Po, me këta që kemi vendosur me bashkëpunu. Nështë ta më rebon më të mirë edhe srpska nëse bashkëpunojmë me juve? Nuk e di, nuk besoj. Kur dalim pak nga... Edhe qka u bo, qësh përfundoj debatin edhe një moment për të. Gzim Kelmendi na ka dhënë në nënshkrimin për të hetuar shikun. Shumë njerëz LDK-s nuk na kanë dhënë, po DK-s jo se jo. Gzim Kelmendi ka kundërshtu edhe zajednicën edhe demarkacionin. Dhe ekzistonte një urë bashkëpunimi në kuvend që të flasim edhe me të, por mos harroni. Edhe nëse unë kam një mendim që tash po del prej mbledhjes kryesisë, po del jashtë, atëherë kjo s'është vendim, dhe? Po do të diskutojmë edhe me shumicë votave e marrën vendimin në fund. Edhe në fund? Jo shoqe e shok, mbindni mua që e kam gabim, edhe më muni me vota 10-7, 12-8, këtë në rregull është edhe vazhdojmë. Pse do duhej, jo vetëm pak, pse do duhej një person, nëse e ka një mendim edhe shpreh një mbledhje, tash do duhet të friksohet se mos ky del për jashtë. I del televizion, valla. Kjo është gabim. Tash kanë mutu të ketë me folë, se qështu punë po i shkonin televizion api ndreshni. Po që kjo është beteja kryesore e imja, që mos përfundojmë në vetë cenzurë, që tash njerëzit duke u friksuar që ju del fjala nga mbledhja e vetëvendosjes, ose nga takimet 2, 3, 4, edhe jo publike të vendosjes, ju del në studio televizive, tash të prodhohet një farë vetë cenzure. Unë inkurajoj gjithë anëtarët, kudo që janë, flisni lirshëm, diskutoni fjallën e parë, fjallën e fundit aska. Facebook e ki që kanë thonë. Qa pi thu që atyne? A do me bo regull, që do me kontrolu që ta? Nuk ka zgjidhje përveç se me mendje me zemër. Me mendje të kthjellët e me zemër të hapur, nuk mundemi ne që tash të friksohemi para se të flasim. Sepse ajo është fundi lëvizjes. Kod të sjelljes, po, komunikim e shprehjet papranueshme, po, por jo tash ti të friksohesh se ku më di çka mendon ky për mendimin tim në zonën tënde. Ajo është shumë dëm. Shpjego ma qëndrimin tënd ndaj gjykatës speciale. Gjykata speciale është e dëmshme, është e padrejtë, dhe për shkak se është e padrejtë është e dëmshme. E kena ni. Që tash ku jemi? Por iniciativa e presidentit është edhe jo serioze edhe pasinqertë. Është jo serioze sepse nuk është e përgatitur dhe është e pasinqertë sepse unë jam i bindur që ai nuk e ka për t'ia hequr gjykatën speciale e Kosovës, po për t'ia hequr emrin e vetë gjykatës speciale. Dhe bëhet fjalë për një personalitet politik që është bërë edhe president, duke qenë aty shumë më tepër legal se sa legjitim, duke pas parasysh mënyrën se si u zgjodh, me snajper, me arrestim deputetëve, e me ndërhyrje të policisë, duke hequr edhe tendat e protestuesve që s'kan ndodhur në vende diktatoriale. Dhe është interesant që ky është një lloj mishërimi i fenomenit gjysmë çlirimi, se mbeti Mitrovica e ndarë, gjysmë ushtrie me FSK-n,
gjysëm intervenimin veri në korriktën 2011 dhe tash një farë mënyre edhe gjysëm shfuqizimi specialis. Nuk e kam unë problemin që ky po synon tash shfuqizoj specialin. Nuk kam problemin që ky nuk e shfuqizon specialin. Mirë, veç nëse vjen në parlament që ky mocion, ku jeni ju, vetëvendosja? Çu shka me vendos vetëvendosja? Ne kemi rregullorën e grupit tonë parlamentar, dhe unë besoj që duhet ta diskutojmë këtë gjë. Kjo është diskutuar vetëm në natën e 22 dhjetorit. Edhe është diskutuar shkurtimisht në mbledhjen e fundit që ishim bashkë, pa ishte shumë disponimi çusho? Shumica dërmuese e deputetëve, megjithëse një pjesë e konsiderueshme nuk folën, janë që të kushtëzohet çfarë do votimi, çfarë do kvorumi në seancën e kuvendit. Të kushtëzohet me çka? Kushtëzimi duhet të jetë në njërën anë se ne e dim se si ka ardhur gjykata speciale. Ka ardhur me 82 vota dhe nuk mund është ta shteta diçka që është bërë me kushtetut ta eliminosh me ligj. Por të jetë edhe sa i përket letërkëmbimit të Jahjagës me aso kohë ka qenë Mogherini apo ndoshta baronesha Ashton, nuk e mbaj mend. Ashton. Po, domethënë ka qenë letërkëmbimi i Jahjagës me Ashton, ai i cili ka vënë themeljet e gjykatës speciale. Po doni me që letërkëmbehen zotni Thaçi, presidenti tanishëm, me letja lyp ai duhet patjetër. Mogherini tjetër thonë. Ai duhet patjetër që ta ka një qëndrim lidhur me atë letërkëmbimin Jahjaga Ashton. Dhe më pastaj ta bëjnë një letërkëmbim të ri, në mënyrë që t'jemi sigurt që ky po e heq gjykatën speciale. Por unë besoj që edhe Thaçi duhet t'jap dorëheqje me këtë rast. Para 2 viteve e gjysmë, Thaçi, si zëvendës kryeministra së kohe dhe ministri i punëve të jashtme, pa të përdredhur duart e shumë deputetëve, në mënyrë që votimin e 26 qershorit ta ndryshojnë në votimin e 3 gushtit. Dhe ata që me 26 qershor nuk kishin votuar... Jo mashtru, po thë tash. Jo mashtru, se kom dit, e kom ndru menjen. Ai që nuk kishte votuar me 26 qershor as me 1 dorë, me 3 gush votoj me të dyja duart. Mira, mundet me ndru menje më njeri? Mundet njeriu nëse bëhet fjalë për mendje. Nuk jemi sigurt që bëhet fjalë për mendje, kur përdredhen durt aty s'ka mendje më. Por këtu ka dhe një dukuri të re që ka kaluar edhe prej politikanëve edhe prej medjave pa u vrejtur shumë. Thaçi ka deklaruar në një trez se ka pasur një marrëveshje me faktorë ndërkombëtar që në këmbim me të gjykatës speciale të marrë liberalizim vizave, UNESCO, Interpol e kështu me radhë. Me çfarë tha se ndërkombëtarët nuk e kanë kryer pjesën e tyre të punës, të marrëveshjes, kurse ky e ka kryer. Kjo do të thotë që presidenti pas ka bërë marrëveshje sekrete dhe të dëmshme. Ky do duhet t'jap dorëheqje menjëherë. Pra, vetëm atëherë, kur do të fillonte adresimi i thelbit problemit, që është letërkëmbimi, kushtetuta e ndryshuar me amandamentimin e saj numër 24, dhe dorëheqja e Thaçit, neve do të mund të na bënte që të besojmë se bëhet fjalë për iniciativë serioze dhe të sinqertë. Mirë, po fol për raportin e... Kjo është qëndrim me gjatë personalimi. Po fol për raportin e një politikani me gjykatë, unë po du me qitë raporti jot me gjykatë. Pse? Ka herë po duket që me qëllimje të lyp të lashe, veç për me judhim tjerve, edhe me fitu simpati kur po del që ashtu në mënyrë spektakulare me u arrestu Albin. Pse s'po i përgjigjes ftesave gjykatës? A s'bën me të po t'u përgjigj ftesave gjykatës? Po, pasi që i dënuan Frashin, Adheun, Egzonin edhe Adejen me 21 vjet burg, kjo ndodhi 2 ditë para balotazhit, 4 ditë pas balotazhit, filloi persekutimi ndaj neve nga i njëjti gjykatës Beqir Kalludra. Dhe ne vendosëm që të mos shkojmë në atë seancë gjyqësore. Pra nuk bëj fjalë që unë nuk e njoh gjykatën e Republikës Kosovës, bëj fjalë për një gjykatës përsekutues, i cili është shumë më i egër e ashpër me neve, se sa vetë prokurori i lëndës. Që mund me kërkujt përjashtimin e gjykatësit, ekziston mekanizmi. E kemi kërkuar, por nuk na aprovuan atë. Dhe... Atë nuk penje gjykatën? Jo, nuk. Ne kemi bojkotuar Beqir Kalludrën, i cili në fushat na i pezullon të fletarrestit, sepse besonte që ka kundër efekt kjo, por sa përfundonte fushata, ai që i dënoi 21 vjet, burg 4 aktivist, pa prova, pa fakte, pa argumente, filloi të na persekutoi neve. Pra, ai ishte bojkotim. Po unë atë ditë, kur më kanë arrestuar, para kuvendit Kosovës, unë nuk kam pritur që do të bëhet ajo. Qa ki prit?
po ju e keni parë se unë kam qenë me disa fleta në dorë, kam qenë me kravat, me kollare, edhe me saku, kështu, nëse unë presi du të ketë ballafaqim, nuk shkoj me kollare aty. Po unë nuk... Jo, që ta shkove të fundit, veç me kollare jetë u shku. Jo, vetëm një moment, se... Me kravat. Po, është... Mirë, e pse s'najte, bile kur e ki arrestin shtëpijak, pse s'porin në shpi? Me Donikën, para prakisht, patëm folur që... Me shoqen Donik. Po, si du shëqujmë, po, djetë të këtë fjallën. Patëm thënë që kur të bëhet festa në shesh, po dalim. Sepse nuk ka kuptim që aktivistët tonë të festojnë atë fitore në Prishtinë, e cila ishte shumë e vlefshme dhe e ngusht, dhe ta shonë, sidomos për vete personalisht, 200 metra larg. S'pe respekton dhe vendimin e gjykatës, po keni vendos me dalë mos me respektu vendimin e gjykatës. Po, e vërtet është, edhe kemi dalur edhe jam kthyer prapë në banesë. Po e dalë është. Po dakord, në rregull, të nesër më ka ardhur policia në mesditë, edhe më ka gjetur aty. Edhe e mbajmë mend se kam qenë duke qiruar mandarina, 2 prej tyre vallash policëve. Edhe policia thonë, apo e nënshkruan raportin, tash ja nuk nënshkruaj raport. Vetëm me shkruan. Do të thonë ty s'ka nevojë me dorë Coca-Cola, mandarina duhet të dona. Po jo, unë ju dash atyre, s'ka nevojë me mdon mua. Po është e rëndësishme që e di situatën në cilën ata konstatuan se unë jam në banesë dhe erdhën në ora 7 mramje edhe më morën. Ku morën? Banesë, jo në podrum. Ku më arrestuan me kravat para kuvendit, jo në podrum. Nuk është që unë jam fshehur, por nuk e kam ndërmend një persekutim të tillë ta ndihmoj me vullnetin tim, që e kam shprehur në farë mënyrë pak si gjysmë shaka, me naftë të vetëvendosjes nuk përshkoj tek kalludra. Dhe më thonë, le të na çojnë veturat e policisë, sepse persekutimin e tillë nuk du ta ndihmoj. Kjo ka qenë gjë. Ajo fitore në Prishtinë, kryeqytet, ishte shumë e rëndësishme. Mirë, i ki 2 vjet, tash dënim me kusht. 1,5. 1,5 u bua? Ke dhe informacion për apelin, që ma bëjnë 2 vjet tash, 1,5 vjet. 1 vjet e gjys, gjatë kohës së cilës ti qysh jetu bo, qysh mundet me ndodh që ti ki me pas nevoj nështa, vjen situata politike, që s'munësh me vota në parlament me zgjidh punt, edhe a do me vendos prap me bo na i sen edhe prap me përfundu në bërg. Tash e kryetar partije, e krej po folj për organizim dush minimu, reforma e organizimit, a do me him bërg apet? E ke fjallë nëse sjellin zajednicën. Qka do që i duhet me bo? Demarkacione në shtaz? Ja, në momentin që për çka kena me të po me që kime e thy ligjin? Në momentin që ne shohim kuvendin e Republikës që ata do ta sjellin zajednicën dhe po i përdrelin duart e deputetëve dhe do t'i kenë 2/3 për ta bosnjëzuar Kosovën, unë jam ai që mjeni. Veç për çato, a ka ndonjë tjetër? Po e mora atë shembull, po ku diun tash? Jo, demarkacioni njësoj, nuk e pranojmë. Veç po menojnë që për demarkacion, s'po menojnë që ka me pas nevoj mu me gjujt gaz locjas. Nuk ka, tash është kryeministri kundër demarkacionit. Është e qartë kjo punë. Edhe po thu, është, po çka po thu nëse ai ka presion me votu, me i pru vizat, çka nëse ka presion, çfarë po? Unë besoj, ajo është fundi që asoj qeveria, është fundi Haradinajt, është rëzot qeveria, nuk ka mundësi ta mbjetoj. Sepse nëse ne si vetëvendosje kemi qenë më shumë të lidhur me kundërshtimin e zajednicës, në atë koalicionin ton van, vetëvendosje AK dhe Nisma, ka qenë pikërisht zotëri Haradinaj, i cili është lidhur më shumë me kundërshtimin e demarkacionit, çfarë është bërë nga Muratmeja. Para se me shku dhe të disa pyetje të seneve që po ndodhin, po dujme të nitu deklaru, qa menon për Visariu Merin? Edhe dërheqjen e Visariu Merit? Qa menon për dërheqjen e Dardan Sejdiut? Unë besoj që pjesëmarrja aktive të gjithë neve është zgjidhja, është rruga e dur përpara e jo dërheqjet serike siç ka ndodhur. Në këtë kuptim, unë jam shumë mirë njohës se falenderues për këtë bashkëpunimin që kam pasur me Visariu Merin. Ai është konsultuar rregullisht me mua, sa ka qenë kryetar gjatë atyre 3 vjetëve, por besoj që më mirë ta kishte përfunduar mandatin e ti mbanim zgjedhjet në shkurt sesa që dha dërheqje një ditë para se të shpallej dënimi i neve 4 deputetëve. Sido që të jetë, unë e qmoj shumë mendimin e tij, edhe jam duke parë për para kur do të vazhdoj konsultimet me to dhe bashkëpunimin në grupin tonë parlamentar. Proshë Krasniqin, që menon për to? Po, mendoj që është duke ju bërë një padrejtësi jashtëzakonisht e madhe. Është dënuar me 8 vjet burg kot. Kjo po, që da ajo dërheq. Është e qartë, unë po them prate, nuk besoj që dërheqjet janë zgjidhje. Mirë. Mendoj që dërheqjet janë gabim. Gabim dërheqjet. Gabim janë dërheqjet. Ke fol për probleme edhe në menaxhim të financave, apo ma shpjegon çka ke menu këtu? I ki përmen
fjalimin tënd edhe mrena në platformë? Po, unë besoj që sa i përket aspektit... A beson që ka pas keq përdorim financiar? Jo. Unë besoj që ka pas jo mjaftueshëm planifikim, ka pas, nuk i di sa ka qenë mbikëqyrje, tash duhet të shohim, dhe unë pasi ta bëjmë një farë lloj skanimit të këtyre gjërave, do të mund të flas shumë me kompetencë për këtë punë, por ajo që e di sigurt është që duhet bëhet decentralizimi i pagave dhe i buxhetit. Çka tash? Je bukretar, çka ndodh tash? A jeni thjesht çka nëse këta formojnë, a me disa skenare, nëse formojnë parti 3, çka njerëzit kanë nevojë me ditë që keni ndaj plan edhe nëse formohet partia e re, kush ka minxon vendet që lihen bosh nëse këta formojnë parti 3, qysh mendon që ka me reflektu situata që qytetarët edhe votuesit e vetëvendosjes? Nuk mund të them tash, por për mua është evidente që ata janë anëtarë të vetëvendosjes, e kanë të njëjtin program. Për të formuar parti 3, nevojitet jo vetëm emërtim i ri, por nevojitet tekst i ri. Pa parë tekst të ri, nuk kemi as çka flasim, as pse flasim. Disa sene që janë të ndodhë, gjithashtu po du me të pyet për 2 sene aktuale. Para disa dite janë zgjedhë drejtorat e Prishtinës, drejtorat e komunës e Prishtinës. Çka mund të shohim që AK-ja që e përkroi LDK-n gjatë zgjedhjeve në Prishtinë është bën koalicion me vetëvendosjen edhe 2 drejtori të inspeksionit të urbanizmit në Prishtinë i ndonë AK-s. Dikush kish me thonë me menje të prisht që të janë 2 drejtori ku janë paret, inspeksioni edhe urbanizmi. A kishe me interpretu si flirtim me nivel qendror që të qeverisjes komunale të vetëvendosjes, flirtim me qendër nëse ai jep 2 drejtori AK-s? Unë besoj që kjo do të dëshmohet në vijim se do të ketë mbikëqyrje të madhe mbi këto 2 drejtori, që puna që është bërë mirë në qeverisjen e kaluar, tash të mos shkatërrohet me ndërtime pa leje, me korrupsion. Pra ato 4 vjet... Ka dalet, Krishtjeni e mirë i kishit fitu pa ballotazh zgjedhjet. Albin, a bash kështu pagabushëm e mirë ka qenë. Por ta kuptoni që është pa shembull një bashkim kundër neve, sikur që ka ndodhur para ballotazhit në Prishtinë, edhe unë besoj që kur të luftosh me të gjitha ata së bashku, edhe me bizneset të cilët janë dëmtuar, si ndërtimtarë të ndryshëm që janë mësuar të ndërtojnë pa leje, nuk ka qenë kollaj. A flirtimi juaj me biznese nuk peshe hiç problematikën syne disa njerëzve që ju akuzun për flirtim me devot të hypën jahtë? Nuk mendoj që ajo mund të jetë dëshmi për flirtim. Unë pa ta biseduar me shpendin kur pa të kthyer prej Budvës edhe pa ta hapur këtë çështje. A kime mbikëqyr komunën për flirtimin e tyne të mundshëm me sidomos këto 2 drejtorima si ju dhan AK-s? Sa për një me kime qenë i koncentrum në këtë mbikëqyrje tash? Apo janë tut edhe s'kime qysh po i kritikon për kur gjuhën të kaluamën, as tash s'kime kritikon? Jo, padyshim, në organet televizive vendosje, si në kryesi, po ashtu në këshill përgjithshëm, edhe drejtorat edhe shpendi do të vinë me raporte pune ose mos pune. Se a kanë ardhur deri tasha? Po, kanë ardhur. Edhe në Këshillin e Qendrës në Prishtinë, ata vinë dhe japin llogari. Por japin llogari edhe juve, japin llogari edhe në kuvendin komunal, ku janë asamblistët e të gjitha partive. Unë nuk besoj që do të mungojë llogaridhënia, por është shumë e rëndësishme që drejtorët të cilët janë të partive tjera, mbase ti mbikëqyrim më shumë në kuptimin që ata do të mund t'i marrin meritat për të mirat, ndërkohë që ja faturojnë shpendit edhe vetëvendosjes të këqijat. Në ndërkohë ka ndodhur vrasja e Oliveri Vernoviçit, kallëzëm çave në çfarë? Çka është komenti jot? Po, ka mundësi që janë 2 shpjegime. Në njërin anë është shpjegimi që Serbia dëshiron të tregojë që veriu i Kosovës as mos t'i shkojë mendja dikujt nga Kosova që do të mund të bëhet ndonjëherë Kosovë. Dhe ajo është vendi ku qeverisë jo vetëm Serbia, po qeverisin strukturat e saj të sigurimit shtetëror, sepse vrasja qartazi ishte bërë në mënyrë shumë profesionale. Dhe në këtë kuptim, veriu i Mitrovicës qeveriset nga Beogradi më shumë se sa vetë Beogradi. Por shpjegimi tjetër është që për shkak të dënimit që ka pasur në gjykatë dhe për shkak të dëshmitarëve të shumë që e kanë parë Oliver Ivanovićin në formacionet të ndryshme paramilitare, qofshin gjatë luftës 98-99, qofshin ato në kuadër të rojeve të urës, ku ka qenë ky në fakt udhëheqës në vitin 2000, kriminali përveç tjerash është dëshmitari i krimit.
dhe mund ta ketë eliminuar dikush pikërisht si dëshmitar të krimit në kohën kur ai ka pas marrëdhënie shumë të këqija me presidentin e Serbisë Vučić. Në fund, kur e këqyr prej fillimit, domethënë çka ka ndodhur tash, qysh u bune kryetar, e qysh u tërheqe prej kryetar lëkut para qasaj kohë në teren, që i thu dikuj që e shë këto si taktizim të menqëm, tërheqit menqëm, me taktike të e ki dit, e ki po që është përshkojnë senet që dikush për ta pen duhonin mas shpine, je tërheq, i shku në teren, i ki bo votat, je këthy, edhe i ki fitu me këto 3 vjetë që shkove në teren, e fitove pozitën e kryetarit. Edhe tash ja kinis me pastru shpin, mas i fitove, koha është me pastru shpin. Nuk mendoj se qëndron një shpjegimi tillë, thjesht në Kosovë është bërë shumë vështirë që të bësh plane më shumë se sa 3 deri në 6 muaj, e lirë më disa vjeçare, për shkak të zhvillimeve politike dhe ka ndodhur disa ndryshime në lëvizjen vetëvendosje në ECSI, por unë nuk mendoj që ato janë kurfar plani askujt. Dhe qysh e spjegon rezistencën e këtij grupit, shumë njerëz e kanë po kërkesë shumë jo demokratike, po tash kallëzëm qysh e spjegon ti kërkesën që ti mos me kandidu për kryetar partisë. Çka i kishe pengu si kryetar partisë? Të them drejtën, spari unë nuk e kuptoj që është dikush mund t'jap vetes asë të drejte, që të thotë që unë dal dhe jo vetëm unë nëse filani garon. Kjo është antistatutore, është antidemokratike. Për mua është e çuditshme që dikush mund t'ja jap vetes këtë drejtë. Në anën tjetër, unë këto dorëheqje që kanë ndodhur, që mendoj se janë të gabueshme, po më vjen mirë që nuk janë nga antarësia, se do të thotë ndajmë të njëjtin program. Megjithatë nuk i kam parë të gjitha arsyet dhe shkaqet që njeriu mund ta marrë një vendim të tillë. Për mua mbetet edhe më tuti diçka enigmatike. Duhet ta kuptoni, unë jam i befasuar me këtë dorëheqje. Unë nuk i kam pritur këtë dorëheqje. Nuk është që unë jam befasuar, le të themi aty me atë sharin e Aidës, e tash këto tjerat i kam pritur. Jo, unë jam i befasuar me këto. Unë kam qenë, po më njeriu për shkak se ishin serike dikur u mësua. Se unë ka qenë gati si shok ajo për mua. Qysh as ti s'ki spjegema, as ti mrena s'ki spjegema? Për mua nuk janë të gjitha elementet ende të qarta që do të mund ta bënin një dorëheqje të tillë racionale. Mund të jetë iracionale, po të tërhiqej një person, ose po të tërhiqeshin një grup i vogël për një herë. Por nëse ti tërhiqesh për çdo ditë, një herë para dite, tjetër pas dite, edhe kjo është si një lloj strategjie mediatike, këtu ka një racionaliteti. Në këtë racionalitet, unë nuk po i kuptoj të gjitha elementet. Pra edhe për mua, vazhdon të mbetet enigmatike tërësia e shkaqeve dhe arsyeve dhe motive që këta të japin kaq kollaj dorëheqje nga lëvizja vendose që është unike, jo vetëm në Kosovë. Treta, ti je i befasum, a për të palë treta, tu ju po që ju keni qenë gjendje me u arrestu bashk, mu rej bashk, me qenë në front, mi bo gjitha ato beteja, me u marrë vesh, me thy ligjin bashk, me ju po kaq në kolektiv, që ju kena po si grup e të majtë, që keni funksionu të disciplinum si grup, me ju po kaq individualista, ka shumë numër të individualistave me dalje dhe individualisht mu diferencu, është për te i befasuse. Po, edhe unë me këtë rast, unë ndaj brengën me shumë prej këtyre të palëve treta. Por mua mu tha sa isha në burg. Nëse kjo garon, unë dal. Unë garova, nuk doli. Unë dola prej burgut, ish sekretari nuk doli nga lëvizja vendosi. Edhe unë atë çka shpresova. Shpresova do të ketë kundër kandidat. Ajo do të ishte brillante. Mënyra më e mirë për ta rrumbullaksuar gjithë problemin, që nuk u diskutua as në kryesi, as në këshill përgjithshëm, ka qenë fushata ku unë garoj, qoftë kundër Visarit, qoftë kundër Dardanit, ose ndaj të dyve. Edhe le ta bëjmë një fushatë e cila do të ishte 4 javore në bazë të rregullorës për zgjedhjet e brendshme në lëvizjen vendosi. A e dini çfarë fushatë do të ishte ajo? Shembull për demokracinë këtë Kosovë. Edhe të gjitha dëmet do të mund t'i rikuperonim. Mirë po, vjen momenti, thojnë kena mendime ndryshe, kemi dallime, kemi mospajtime, integroj në sistem, në tekst, në platformë alternative dhe garo me mua. Unë kur isha i nominuari për kryeministër, nuk më dilshin këta në debat. E mban mend, as Hoti, as Haredina i s'dilshin debat me mua. Tash erdhën puna mbrenda, prapë s'po ndalin në garë. Çka të bëjmë? Tash ka qenë rasti që t'i integrojnë mospajtimet dhe të dalin në fushat zgjedhore. Mirë po, problemi për palë tret, Albin, është që nëse nuk mundën i qëtu mrena në partis ki mujtë me menaxhu këto pak nësi, para me nomër kër vjen qeveri, a ki me ditë?
Shikoni si... A kime meti befasu nëse vjen qeveri, nëse? A mas pari, a kime u bo kandidat prapë për kryeministër a jo? Mas pari të kës? Këtë prapë duhet marrë vendim Këshilli i Përgjithshëm. Na duhet të diskutojmë edhe në kryesi, edhe në Këshill të Përgjithshëm, edhe në grup parlamentar, kush është personi më adekuat për një gjë të tillë. Dhe kur të vinë zgjedhjet e bëjmë këtë. Nuk kemi nevojë ta bëjmë tash. Por qysh e zgjidh këtë çështje nëse ndajherë vjen, hajde, probleme të ngjashme dhe matrona kemi pas, kur nëse vjen ndajherë kryeministër, qysh kemi zgjidh? Besoni, vetëm t'ju tregoj një gjë që s'është e thonën që do të vinë matrona. Ka mundësi që ky ka qenë më i rëndi. Mos e neglizhoni këtë fakt. Sepse është... Qashron ka qenë? Jo, na jemi lëvizje vetëvendosje si subjekt unik, po dhe problemin e patëm unik. Në momentin që sqarohet kjo çështje, unë besoj që kjo është aso kalitje dhe aso përvoje, sa që do t'jenë shumë të kollajshme edhe ato më pas. Unë nuk besoj që kemi menaxhuar keq, do ta kishim menaxhuar keq nëse do kishim shuar pe. Nëse do të zbrapseshim para kushtëzimeve të ndokujt. Organizata funksionon, të shtunën e kemi mbledhjen me qendrat e vetëvendosjes, në mbledhjen që është mbajtur me qendrat e vetëvendosjes, më herët, kanë qenë 29 degë të Kosovës, edhe 4 të diasporës. Pe 29 degëve që kanë qenë të Kosovës, vetëm 2 nuk kanë marrur pjesë, njëra me arsye, pra organizata në terren është shumë e mirë. Po është të vërtetë që persona me përgjegjësi të lartë zyrtare, e që janë shumë të zëshëm në publik, janë ndërhequr. Po nëse shikon organizatën në strukturën e vetëvendosjes, unë mendoj që e fare nuk është dopsuar. Po që njëna prej mënyrave qysh ke sugjeru me adresu mungesa që i keni është me shti njerëz me shkollë, ki kërku njerëz me shkollë. Më falë për që po të thëmë, po më duket që ki pas bol njerëz me shkollë, ki pas e do të Harvardit, po qka është kjo mëre, pse po të binë ty që kjo është garancion që zgjidhen punë nëse i ki njerëz me shkollë? Jo, në përgjithësi, po thëmë, në për strukturat e vetëvendosjes, du t'i kushtojmë ma shumë rëndësi dijes, jo vetëm shkallësisë. Dhe jo vetëm tjetë aktiviste një militant, intelektual, me 3 apo 4 libra të filozofisë lexuar, e që pastaj është shumë i prekupuar ta shfaq dijen se sa ta rris atë. Por të kemi njerëz të cilët janë edhe studentë të mirë në profesione të ndryshme, por të cilët edhe bëhen studentë edhe më të mirë pse kanë ardhur në vetëvendosje, nuk i braktisin studimet. Përveç që fole për me shti njerëz ma të shkollum, fole edhe për me shti gra ma shumë. Pse bashkë këtë herë e përmenet qëto? Çka ka ndodhur? Nga informatat që ka marrur unë, edhe në Prishtinë, po edhe në për degët e vetëvendosjes, numri i grave dhe vajzave që antarësohen vetëvendosje, votojnë për vetëvendosjen, është shumë më i madh se sa i atyre të cilët vinë të punojnë për vetëvendosjen. Dhe një ndër shkaqet, s'po them që është i vetmi, një ndër shkaqet është për shkak se në ambiente të lëvizjes vetëvendosje nuk ka pasur fare imunitet ndaj shprehjeve të papranueshme dhe komunikimit shovenist mashkullor ndaj grave dhe vajzave, të cilët gratë dhe vajzat i kanë vënë në një lloj sikleti në ambiente pune të papërshtatshme për to. Dhe kemi rastin ku vjen një vajzë në vetëvendosje, vjen 1 herë, vjen 2 herë, aty ka ca burra e djem që ju lëshojnë fjalë edhe zvinë më. E kjo duhet të ndalohet lëvizjen e vendosje. Prandaj na duhet kodi i sjelljes, edhe prandaj na duhet një mentore për bindjen time, por kjo nuk bëhet vendim pa u diskutuar, e pa u miratuar me shumicë, ta kemi një mentore sidomos për vajzat që vinë në 3 mujorin e parë, kur duhet të familiarizohen me organizatën, të njohin kolegët e detyrat e punës. Sepse lëvizja vetëvendosje është sikur shoqëria jonë. E në shoqërinë tonë ka shumë seksizëm i cili shndërrohet edhe në cenim të integritetit moral, në abuzim ndaj grave dhe ndaj vajzave, dhe kjo është aq shumë e përhapur, saqë edhe nuk vrehet, është naturalizuar, është normalizuar. E ne duhet të Ti po përkushtosh me luftu qëta? Po. E ne duhet të edukohemi duke u çmësuar prej të keqes. Pra edukimi nuk është mësim, është çmësim. Duhet të çmësohemi prej abuzimeve të cilat janë normalizuar. Dhe prandaj më vjen keq që gjithë të sharje dhe fyrje që cilat janë bërë në Facebook, është interesant që kur bëhen ndaj grave, shpesh edhe nuk vrehen. Po kur fillojnë edhe shohin edhe burrat, edhe djemt, atëherë kjo bëhet çështje. E jo, le ta marrim qysh në fillim.
lëvizja vetëvendosje, njësoj sikurse edhe Kosova, nuk mund t'jetë vetëm e burrave dhe djemve, po edhe e grave dhe vajzave. E ti, lidhur me qëto, ti komentu që Aida Dërguti është mashtru. Nështë ta s'ka lidhje me qëto që po thu, veç pse ke konstatu që është mashtru? Nuk ka lidhje me këtë në kuptimin që unë nuk kam pas mos pajtime me Aidën aq të thella, sa që ajo të shprehet ashtu për mua. Po ti kisha pasur, le të themi, 3-4 përlarje tashpra me Aidën, thot njeriu, po se kam asnjë. E me tjertë ki pasa? Po ka pasur raste që kam pasur. Kam pasur me Liburnin, kam pasur me Mirë, Dardonin, masi që aty ja ka nis, çka kishte qenë mesazhi që ja kishte dhënë sot Aidës prej qëtujt? Cili kishte me qenë mesazhi për Aida Dërgutin? Çfarë do dallimi që mund ta mendoj është i pakrahasueshëm ndaj përbashtës që kemi. Unë nuk mbaj natë. Je deputete, ribëhu aktiviste, ashtu që është kemi njohur nga hera. A aktiviste, a hajde në kryesi? Se ajo në kryesi ka qenë? Ajo ka dhënë ndërheqje pe i kryesisë. Po, a pethir me u këty në kryesi, a s'pethir me u këty në kryesi? Unë nuk mund ta thras në kryesi prap kështu si arbitrar. Kjo më bën diktator. Po ajo unë besoj që duhet kthehet në Këshill Përgjithshëm. Ajo është organi jonë më i lartë. Edhe unë besoj që nëse ka një dallim kapital me partitë e tjera, në vetëvendosje është pikërisht organi ynë i më i lartë, Këshilli i Përgjithshëm, ku janë bërë debatet më të mira se më duhet të them në cilat do studio televizive në Kosovën e mas luftës. Albin Kurti, faleminderit për intervistë. Faleminderit edhe juve. E tani shikues të nderuar, juftoj të ndihni intervistën me shefen e Euleksit Natalia Apostolova. Vazhdoni të na shkruani në kallxo.com edhe deri tajtën e ardhshme, mirëmbëjtje. Procesi për liberalizimin e vizave për Kosovën tani nuk është duke i numëruar ditët dhe javët, por mund të themi se duke i numëruar orët, dhe ky është një lajm i mirë, është një histori e re për Kosovën, edhe UEFA, edhe liberalizimi i vizave. Unë jam shumë i bindur se në fundvitin e këtij viti rinia jonë, bizneset tona intelektuale tonë do të lëvizin lirshëm anë kënd e Evropës. Sot kosovarët e dinë edhe ditën e afërt se kur ata mund të lëvizin pa viza në vendet e Bashkimit Evropian. Burime ju dhe qytetarëve. Se na si zyrtarë, si ministra kena pas viza gjithë, se kena pas problem, po më në fund të zgjidhëm problemin për qytetarë zakonshëm. A keni viza? Çështja e liberalizimit vizave si koncepti i Kosovës, që ato punë që ke mujtë me i kry për na ditë edhe i kem kryja. Vitin tjetër duhet që pa humbur kohë të kryen punë të tjera të rëndësishme, si ratifikimi i marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi, për të dhënë fond izolimi dhe për t'i hapur rrugë liberalizimit e vizave nga Bashkimi Evropian. A keni viza? Okej, hajde se militoj. Gëzuar. So, we've made this collage of promises, Ms. Apostolova, that have been done to the public who's watching the interview tonight. This minister is heard saying, former Minister of European Integration, that in a few weeks the mission is over. In the meantime, there have been two other ministers of European integration. We've had 3 of the last prime ministers of Kosovo promising visa liberalization. So I want to immediately, how come that Kosovars who are on this side of the border are conditioned by this demarcation, while the same citizens, Montenegrins on the other side of Montenegrin border, got the visa liberalization without being conditioned? They are people of the two sides of the border, but being treated differently in terms how they can travel to the EU. What do you say to them? First of all, the border demarcation is only one of the conditions which still Kosovo needs to meet. So this example of the two sides of the border is important, but it's not enough. So in the conditionalities which were put in front of the other Western Balkan countries, there were, of course, conditions which were met, and after that the Commission has proposed to the Council, which is the procedure, to give the green light for the visa-free regime of the citizens of these countries. In Kosovo,
This, what we saw now in your reportage, has happened, I think, something like 2.5 years ago. Then the Commission gave its proposal for visa-free regime, which has to be adopted by the Council. It went to the Parliament, and in this proposal, it has set a very clear language that 93 out of the 95 conditionalities have been met. So, hoping that at the moment when the Parliament and the Council will have their vote on the visa-free regime, these two conditionalities will already have been met. What happened in reality? First, the border demarcation. Let's talk about why the conditionality for Kosovo. That was my question. Why was it sneaked in? Some people explain about being sneaked in, and now Mogherini cannot go back on something what some bureaucrat put in this document so many years ago. So we are conditioned to this. First of all, it's not sneaked in, because from the very beginning, when your government, your foreign minister signed actually the, let's say, contractual interaction, what needs to be done in order to have the visa-free regime, these two conditionalities were in. Which recent events? Because I'm recent events about we have demarcation between Montenegro and Croatia. Yes, I'm speaking about the arbitrage which has happened by two of our member states. And this brought as well a very strong reaction by the president of the Commission, who very openly, loudly and clear said that the enlargement package from now on is never going to allow inside a country which has not solved its borders. Enlargement package, yes, but visa liberalization is not enlargement package. Of course. It's something else. Nevertheless, knowing what happened between two of our member states, the border demarcation was put as a conditionality, and even if we discuss it now, yes or no, it is there. So this is very clear, the message has been passed, the Assembly has it in its hands, and here let me again call on the politicians in Kosovo really to think twice if they would like to keep hostage the youth, the normal citizens who really want to travel, see their families, to get access to cultural heritage in Europe, only because of some small political party individual interests who are hampering at the moment the vote in the Parliament. But this is not enough. Are you also not feeling quite the pressure that you are putting the Kosovars against the wall and making them look towards the east rather than towards the west? Absolutely not. Absolutely not. First of all, the demarcation as an agreement has been passed quite easily with Montenegro, in Montenegrin parliament, which brings a conclusion that obviously there is no dispute. There. So but here there is. Exactly. So it is a political, it's a political interest which has made this very technical issue a very big problem. So I wouldn't say that the EU bears the responsibility of putting Kosovo people next to the wall and denying them the access to this. Why don't you find ways to punish politicians if you say politicians are the ones responsible, but you're punishing the people? The EU is not in a position to punish anyone. Let's be very clear. The only way the EU is involved in this very important challenge is to give advice. This is the mandate of my office. This is what I'm doing as USR. And I tend to say your advice? Put my it in the advice is to solve the issue as soon as possible, to leave the small political interests and to get Kosovo interests, national interests. But whose personal interest will be fulfilled if demarcation is moved few hectares there and here? What is the interest? Honestly, you have to put this question not at all to me, but to those who are voting. It's not just an issue in Kosovo. It's a bigger issue where people feel strong about their identity, about their border, and they do not want to exchange that for just traveling. We're not asking to be part of the EU, just to travel to the EU. Okay, we can go in this direction, exchanging a lot of opinions, but let me bring you back to the earth and to the very essential moment, which is your government has agreed to have 2 more conditionalities which still are not met.
One of them is the border demarcation. We as EU, me, myself, as USR, all my colleagues, ambassadors, including our American colleagues who work hand in hand with us in this, have made enormous pressure on all political circles. They explained back to you. In the moment when still this government had 2/3 majority in the parliament. Now, with a majority of 61, I would say that they really have a challenge. But honestly, we have warned about that. And it's not quite fair to leave the responsibility on us, because at the end of the day, the European Union has very strict rules of procedure. Which didn't have with Montenegro, with Albania, with Macedonia. You didn't have those strict rules. A living organism. Each new accession is bringing its own problems, and because of that, each new accession circle is very much more defined in order to avoid the problems which have happened in previous enlargement processes. But I still am a bit disappointed that you do not pay the necessary attention to the second criteria, which is fight against corruption. I will talk about that, but I'm disappointed that you want to demarcation you don't see as double standard, like Kosovo see double standard. Absolutely not. I think that the demarcation is not Montenegrins weren't punished, Albanians in Albania, Macedonians, Serbs, they will not. Serbs do not have demarcation with us. They were not punished regarding visa-free movement. So how do you explain to people it is not a double standard? It's part of the dialogue, which is going to solve all these very sensitive issues, which are going to happen sooner than later. But they get the visas and they go through the process of dialogue. Why we don't get the visas and don't resolve this in dialogue in the future? Look, first of all, Kosovo has to show some kind of sustainability, goodwill, and credibility in its European path. So you have done so much. 93 of the 95 criteria were met, which is really quite encouraging for this young democracy, because Kosovo is 10 years of a democratic life. Compared to others in the region, you really have done a lot, and this is to be commended. Nevertheless, and this has to be absolutely clear made, even from this forum, there will be no exclusions. Let's talk about anti-corruption standard, which you know that I wanted to talk about as a second subject. Tell me specifically, can you be very clear with indicators? What do you want to see in 2018 happen in Kosovo in order for this condition to be fulfilled? Yes, I can be very clear, because I hear more and more from different circles in Kosovo that this is a process, so in a way we cannot quantify it. In one way this is true, because fight against corruption and organized crime should be perceived not only as a criteria for the visa liberalization, this is one part of it, which I'm going a little bit to elaborate more, but as well it's an ongoing process, which is part of the overall enlargement process of all accession countries. So it is part of, let's say, the Copenhagen criteria. It is part of the enlargement stages, which are monitored through the different even stages of the negotiation process. But other countries are being asked for 10 to 15 years to fulfill this. This is going to happen as well with Kosovo on the overall perspective. Over visa liberalization, what are indicators we need to fulfill? We, in order to be concrete and to have some kind of measurable experience on the basis of which to have some conclusion if you are meeting the criteria or not, of course with the help of the Commission, have selected a certain number of cases which are high, let's say, standing cases, and where we would like to see how your institutions perform. Can you publish these indicators? Well, they are not indicators. These are cases where we are monitoring, first of all, how fast the court case has been investigated. Which cases? Can you mention them? At which stage is this case at the moment? How much time it took in order to enter the court? Is there a final decision? How high profile are the people who are indicted there? And if there is a final decision, if there is confiscation. This is one part of the process which we are monitoring in order to get the assessment for the visa-free regime. Until now, how are we in that? Let me, if possible, finish the whole process so that it is clear to your public what we are doing as well.
This is one part of the criteria, so to say. But there is a second one, which also has to show that the institution is really taking seriously all these reforms which need to be done. So, for example, we are very much happy that you managed to get some of the reforms, which are very important, into the legal framework. Which ones? For example, now you have a proposal for the Penal Code and Penal Procedure Code, because you may know that the backlog of cases, one of the causes for this backlog is some kind of insufficient legal framework which reflects into the Penal Code and Penal Procedure Code. Second, another issue which has to be closely monitored is the very short time of the investigation. Then, the issue about confiscation. There, still, the legal framework is not well developed. And another issue which I would like to praise as well, Kosovo, is that you managed to get as well the database quite well for some of the cases. And as well, you managed to get a multidisciplinary investigative court, let's say, team, which is working on these cases. But Kosovo is, as I said, quite a young democracy. Your institutions are still, I would say, not well equipped with all this expertise. And that's why the EU, my office, and a very big part of our assistance is concentrated on support of rule of law reform. So this is going to help Kosovo on the overall rapprochement, so to say, to the EU, which is very important for you, for your European path. But at the moment, we are monitoring, let's say, precisely these cases. But which cases? Can you tell our public? These are cases this is which... a transparent system and people can see these cases monitoring. are monitored by experts in the Commission in Brussels and also by the legal experts who are working in my team. I'm not going to disclose them because anyhow they're not going to... Don't disclose the experts. Can you disclose the cases? No, the cases. I cannot talk about the cases at all. I'm not going even to mention numbers. But I just want to reassure you that they're very carefully... How do we know whether Kosovo has met or not? Because if you say that this is an important condition and you don't tell the public, dear public, if you see these cases resolved, then visas... we can talk about visas. If you're not being transparent, why should we trust you? These are cases which are very well known to the Ministry of Justice. Not to us. We don't trust our leaders, clearly. Why can't you make them public? That's not a good sign. But nevertheless, I must reassure you that these cases are really very well selected. But I would like to make one important clarification here. The fact that Kosovo will meet the, let's say, indications in these court cases does not mean that the whole process has to stop. You have fulfilled what is needed to be fulfilled and the process should not go further. It is extremely important that there is sustainability and there is progress into the rule of law, fight against corruption and organized crime, because this becomes more and more and more related not only to the economic growth, businesses, education, we'll speak about that, but it becomes very much essential as well for the safety and security of the region. And this region is neighboring the EU. So this is the target of our among the global cases, strategy. can you at least share with us how many of these cases are high-level cases, which we know some EULEX dealt with? How many of these are EULEX is responsible for? Most of the cases are high-level cases. Is EULEX responsible for them? Well, EULEX, as you know, is stepping back from its executive mandate. Having some top-level cases dealt with. They are having quite, let's say, a limited number of cases, and of course, some of these cases are as well part of this group which we are monitoring. Okay, so your EU experts are also evaluating their EU colleagues. Are you saying that? Well, I wouldn't call EU colleagues the people who are part of an independent judicial court system. Because, as you know, lawyers, advocates, prosecutors and judges are totally independent, be it EU or another nationality. But you are not asking responsibility. You're not asking responsibility from EULEX. Basically, what I want to know is, do we have any value with EU experts that you're talking about, with EU prosecutor judges, when we know that Macedonia and Albania, which has a huge problem with its rule of law, justice reform, gets visa liberalization, while we had so many EU experts and EU prosecutors. Now you're talking about them experts, and we
got no visa liberalization. So the value of your EU assistance seems to be null in terms of what it does for the citizens in organized crime. The value of EU assistance to the judicial system in Kosovo is indispensable. I will start from the time when EULEX started to work here. I know, but why doesn't it translate to fulfilling anti-corruption cases? Why doesn't it translate like that? Because EULEX and any of the judicial systems and courts do not perform in void. In order to have successful court cases, you need as well political will from Kosovo institutions and elite, but as well cooperation and conducive environment in order to come to the end of these cases. And I think that this is something very important which Kosovo citizens need to understand. Even if you have the most brilliant EULEX judges who perform in the most magnificent and brilliant way, at the end of the day, EULEX judges and court performs in an environment which has to cooperate. But that's why they came here, because the environment was difficult for protection locals. of witnesses and whistleblowers. You have to have the framework to do that. At the moment, this is something which is into consideration. You just managed to get the draft law, which has been in a process and which still needs to be implemented. But an able prosecutor can push these cases unless you are also noting that they are mediocre EU prosecutors and judges. Maybe that is also the fault of why we didn't get I wouldn't say to so. where Absolutely we want to be. Not. So everybody who's EU is good, all who are locals are bad. Is that what you're saying? Not at all. Okay. Be clear Absolutely, absolutely not. EULEX does not has the responsibility of this, what has happened into the judicial system in Kosovo. Nothing. I would say a 5-year mission to fight corruption, in EULEX particular, has managed high-level crime, has no responsibility. Successes like your customs started to be developed from now. EULEX has contributed extremely to the police developments, especially in the north, where as a result of the dialogue we have already very important achievements. And the highest level of organized crime in Kosovo, in the north? The judicial implementation in the north has happened only and with the exceptional work of EULEX judges, strengthening division, who are navigating the judges by hand and who are even introducing them into the Kosovo legal system, because as you may know, these judges are Serb judges who have worked in a different environment. So you cannot expect them from day one to start to be as professional as the society I needs agree that there are successes, and you talk about sharing responsibility for success. My only question is, do you also share responsibility as EU rule of law mission institutions or EU for not successes? Or everything what is good, you share responsibility. Everything that is bad, you think you don't share responsibility as First of all, it you have must no be criticism. Are you sharing responsibility on failure to get the organized criminals? I wouldn't have say we failed that we together, locals and internationals? Have we failed in I could not make 17 such a years? distinction who has failed and who has not. The fact at the moment is that there are still very high corruptive cases where, unfortunately, we do not see sentences, we do not see confiscations, and because of that, the track record of Kosovo at the moment is still not at the level to allow visa liberalization. Now, people find that if Serbia started 5 wars, it has inherited 250,000 people who were involved in wars, potential criminals, murderers. How do you explain to our audience that citizens of Brussels are not waking up next to someone, they're not afraid to waking up to someone having committed crimes in Bosnia, Croatia, Kosovo, but you are afraid of troublemakers that come from Kosovo? How come that perception of Kosovars as troublemakers is bigger than the troublemakers that can come from a country that led 4 wars in former Yugoslavia? What do you say to people who make that comparison? I will immediately give you an example. At the moment, what is very important for the European Union is to have credible partners. The credible partners are
partners who stick to their obligations, to their promises, and to their international contractual liability. Let's give an example. Very recently, in December, we saw one interesting move in the Parliament, which was initiated by 43 members of this Parliament, which decided to abrogate the Specialist Chambers law. I want to give this as an example of how fast and how volatile is the credibility and the feel of trust between partners. So if this could happen so easily on 22nd of December, and it could provoke such a strong international reaction, and still, even today, this abrogation is alive and it is in the Parliament, I think that you find the answer of your question. Do you think that your credible partners that you signed these special chambers for would just with open arms expect a court who will arrest them? These are potential partners who will be arrested. It's very normal that they go and do this in the middle of a night. It's typically the reaction of people who might find themselves in the dock. Isn't it obvious to you? Why are you surprised? Look, representing 28 member states, we do not take any of these actions emotionally. We do not have the right even to do that. The very valid point is what it means credibility in international relations. But they are going to be chased. They have no credibility. Court is going to get some of them. The whole enlargement process and the whole negotiations process, which sooner than later Kosovo also will start, is exactly this. It's a question of reliability, it's a question of partnership, it's a question of cooperation, of goodwill. So I would just say that it's really a very bad sign, this what happened. And on many other occasions, I called on the politicians, exactly these politicians. But this has nothing to do with visa liberalization. It may sound to some ears like you're waiting for Kosovars to screw up in something, and you say, look, this is another condition why we cannot trust you. There'll be many screw-ups with these leaderships. We see them every day. So are you serious about two conditions, or you will add conditions for visas as you go along? You will have a big loop to see what bad is happening, and you will watch Kosovars why you wouldn't give them visas. Is this what the relationship will be between EU and Kosovars? No, it is not this the relationship, and actually the European Union is one big organization which has very strong rules. So we in any case and in no way can add further conditionalities to the conditionalities which you have already. And very precisely, as I said, we really try to make it any detail of this process to be really very much scrutinized in order to find a way and the moment when we are going to assess that this has already been met, especially for the fight against corruption and organized crime. It's extremely important. So what do you want to see happening, to close the subject of special court, what do you want to see happen if after that, that very dramatic middle of the night moment, the signatures were not taken in the end all the way. The initiative did not succeed. They failed. Therefore, what worries you? Especially if publicly you have parties like Vetëvendosja, LDK, and NISMA, who has told us that they will not push further this abrogation. What worries you? My worries come from the fact that we know very well the procedures, how the assembly works, and as well the legal procedure, how a motion like this one could be left aside. Actually, you may know that this procedure is never going to end until the motion, actually the signatures of the motion of 43 members of the parliament are not withdrawn. And not only 3, 5 or 6 of them. We need, according to the procedures of the Assembly, 43 of them have to withdraw their signatures in order the motion to die. But if the initiative is not brought into Parliament at all, if the initiative is not pushed further, why do you take it seriously? Because it exists. It might be not pushed further now, but it might be pushed further on any other occasion. It is there. It was always there even before. No, as a motion, it was not there. So you want 43 members who signed that initiative to withdraw?
Let me put it like that. What would you want to see? We could not put, of course, guidelines, or we would not direct at all the members of the parliament how they're going to take up the issue. What I did, meeting all political... It was under pressure when it was pushed through. It was under pressure. You directed it. Why can't you direct it now? It was done under pressure. I'm not going to comment on that. I was not here, and I don't believe that the EU has put the pressure. Anyhow, I met all political parties in the assembly on that issue, and I was extremely clear. First of all, I was joined by member states ambassadors, because our voice is very strong when we are together. So we explained the consequences of this if it goes further. I don't want at all to be seen as the EU directing the internal affairs of Kosovo. We are not here for that, and we don't have the right. We have the red lines. We are diplomats. Nevertheless, it's very important that Kosovo people, through the representatives who they have elected in this assembly, know what might follow up if this motion goes on, if the law is abrogated, and what will be the consequences as well in the credibility as a partner of the EU for Kosovo. Do you think this affects indictments and they will be an excuse, oh, here's this 43 signatures, an excuse to further wait and wait throughout this year? I don't think that there is at all a connection between this, let's say, the motion and what happens with the law, and also the indictments per se. Why are we waiting so long? Why isn't the court just getting on with the work? This is a question which has to be put, of course, to the chambers, because, as you know, to the chambers. This we is get no answer. Independent body, independent organization, which has its own rules. And as you can imagine, if the case is ripe, if the case is ready, of course, the prosecutor will present it to the specialist court. How long do you think we should wait the ripeness to happen? I cannot guess, but I can share with you the impatience that, are you also impatient? Of course, I think that it is a European institution, and of course European member states want to see how this starts to function, how it works. It's one of the very expensive European projects, so to say. So I cannot... As the EU, are you ready to forever fund without seeing some indictments happen? How long will you wait to pay salaries before they produce results? I cannot comment on that, of course. But nevertheless, of course, this is something very important. We are all looking into the specialist court and chambers to start to perform as soon as possible, because I think that there is a very big misinterpretation about the mandate of the specialist chambers in Kosovo. And I was appalled to hear comments, even from political party leaders and caucus leaders in my meetings, what they perceived is the specialist chambers and what is its objective and its aim. And it was really painful to hear that we, the EU, have created a court in order to satisfy our values and in order to have some kind of a cleansing policy towards Kele, towards one nation, ethnicity. But the criticism about ethnicity, that the people who will be tried, let's go to facts, without any emotion, people who will be tried are going to be Albanians. They're not. The rest, the people who are going to be tried, there's not going to be any former parliamentary general. Because this is not... Of course, they're going to be potential criminals, but Albanians. No, I do not agree with you. You don't. And I'll explain why. So they will be from where? The specialist chambers are actually created in order to follow up on these crimes which were expressed, and incidents and accidents expressed into Dick Marty's report. He was tasked by the Council of Europe, and there inside there are individual, let's say, responsibilities of certain people. First of all, no one has limited the circle of the people who might be indicted only to Albanians. First, it's not ethnicity based. You can have as well... Dick Marty is very limited. Dick Marty points out to any other Albanian leaders ethnicity. who were, some of them, part of the Kele. Yeah, but there might be people who are as well involved into the crime scenes.
There are people who are also involved and share responsibility, and they might be from any other ethnical origin. No one is limiting it only to Albanians. This is something very important which has to be made clear. I hear this for the first time, so let's stop here. It's very, very interesting explanation to my audience. It all depends on the evidence and on the court case which is going to be done in order to get a final court decision. But if indictees are all Albanian, why are people wrong to think that this is also a court that is particularly targeting people of one ethnicity? How do you know who are going to be the indictees? Because I read Dick Marty report. I read. But nevertheless, in this report, whatever is said is, of course, aiming the territory of Kosovo, and it could have spillover effect as well on other territories. But as well, it is not limited to the ethnicity only of Albanians. The fact that you have names may be there. Victims are Roma, Serb, Albanians. The victims are multi-ethnic. Yes, of course. The perpetrators are Albanian. But as we know, in a war, terrible things happen. In a war, you have crimes which are committed by individuals. We had war crimes in Kosovo, war crimes trials in Kosovo against former mayors. So it's not news to us for former KLA fighters to be indicted. Let me give an example that EULEX has already been involved in the trial and investigation of some war crimes, and you know it. And for example, EULEX has been investigating and trialing and sentencing as well Serbs, who have as well created some, let's say, convictions and some misgivings towards Albanians. This is an issue which has to be really very clearly explained, because no one is targeting KLA. No one is speaking about a collective responsibility. But you also have to target, what do you say to audiences who have about 10,000 people missing in Kosovo, and their criminals are not being chased in Serbia? That's the problem. You're not creating specialist chambers for these victims, because Dick Marty didn't write a report on that. But that doesn't mean crimes didn't happen. Crimes happened, but there was no Dick Marty writing about those missing persons. But now let's be very clear. What do you say to those that their justice will not be done? Yeah, I think the question is very wrongly put, because we are not going to criticize Dick Marty about what he wrote and what he did. But we're at the same time putting the facts on the table. The missing people, of course, it's a terrible phenomena, and it's on both sides, by the way. Let's not forget, because you have missing people on that side, but you have missing people on the Serbian side as well. 1,500 Serbs? Exactly. And about 8,500 Albanians. Since you cannot talk in detail about this, this strategy, I would like to go to the biggest, I think, development deal that Kosovo signed recently, which was the deal that Kosovo signed with Contour Global about the energy, new power plant to be built. Now, considering that European Union is signed the Paris Agreement on climate change, what is your position, EU position, on seeing Kosovo build another power plant, which will... We know what is the situation, and we know that Kosovo, of course, benefits from very big resources of lignite. Nevertheless, for us as EU, the values, as you said, are very clear-cut. For us, environmental aspects of any kind of industry are of utmost importance. For us, what is very important is to see what kind of strategy now, energy strategy, Kosovo is going to present together with the deal which was made now with the American company. Because in this strategy, we would like to see renewables. We would like to see all aspects of environment which are met in a certain way. Do you really expect to have the plant renewables? Because this, we do not expect. We insist. But this will fulfill 99% of Kosovo's needs of energy. Where do you see space for renewables? Well, let me say the following. You have Kosovo A, you have Kosovo B, and you have Kosovo C. The EU took a commitment to decommission Kosovo A, because, as you know, there are also very big problems with contamination, water waste, dumps, and so on. On second, Kosovo B, we have committed to spend something between 30 and 40 million euros in order to fix new filters in Kosovo B,
which is going to be a huge improvement on the performance at the moment. When will that happen? This is going to happen once the deal was signed, which already is the case with Kosovo Sea, but mainly when we see the strategy and how the strategy tackles these very important environmental aspects, which at the end of the day has to fall with our values. With the Contour Global Agreement, now that it is open to us journalists, so the agreement has just become open, we can see that we are, as consumers, we are obliged to buy energy from Contour Global at the price of 80 euros per megawatt. Although, for example, some supplier in Vienna may produce it for 50 euros a megawatt, it obliges us into a long-term deal, which is bad for the Kosovo consumer. You may understand that I'm not going to comment on a decision, purely commercial decision, which was taken by the government. For us, the very important aspects are, as I said, the environmental one. What about the market, realization of market standards we must fulfill if we are members? That's very important. As Athens Treaty signatories. This is very important. But again, this is a decision of the government, and I think that your questions are very much valid to be put there. I want to, the final topic with you is about security. And first we start with the bridge in the north. Your boss, Federica Mogherini, promised the bridge to be ready last May. Why isn't she not keeping the promises? I wouldn't say that she is not keeping the promises, because if you look at the bridge, it is nearly finished. The bridge it should have been finished 6 months ago. A fantastic outline. The contract. bridge is to the highest standards of connectivity in Europe, even, because we not only the design that is very modern, but you have bollards which are very much typical for all European cities. But was contract supposed to be finished? We are having as well the project about Wi-Fi on the project, and we have another, I would say, concern or a challenge, that the bridge has to be commuted, let's say, bridged with the Serbia on North Mitrovica side. We have the roundabout which has to commute the traffic between the bridge and Kraupeter Street. So in order to proceed, why can you explain the delay? Exactly. In order to proceed with, actually, if I have to be very clear, our project is finalized. Which is missing at the moment is actually the conjunction between this project, which has been done and performed by North Mitrovica municipality, and our project. This is a very small line where actually the traffic has to be regulated, but in order to finish this, I need the cooperation and the permit from North Mitrovica mayor and municipality in order to finalize the job. We have managed to do that on several occasions. We have restarted the work, but then because of certain ethnical or security reasons, this permission was withheld. So at the moment, we are again in square, I would say, one, where we are waiting for the permission from North Mitrovica to allow us to finalize the conjunction between the two projects. So let's be very clear. On our side, what our High Representative has promised, to the extent of her responsibility, she has done it. Can you explain the nature of the security threats apart from the last murder of Oliver Ivanovic? What else has there been that was a legitimate, you would say, legitimate security argument? Unfortunately, it is not up to us to define the level of concern. But you weren't given a clear kind of security problem. We were given a number of cases where ethnical element was involved, where there were, let's say, some petty crime. I cannot quote to you at the moment, but there were certain, let's say, cases where really there was some kind of tension in the north. Kosovo police has as well reported for that. And that's giving a reason for, let's say, the municipality in North Mitrovica to have concerns and to be able to go on with the work only with very strong security precautions, which might be
securing it with another, let's say, concrete wall. Your EU rule of law mission have spoken about intimidation during elections. So what are you doing to address these concerns of the Serb citizens of the north, which actually are linked to their own leaders? They are accusing the Srpska Lista leaders and the bosses of, the non-official bosses of Srpska Lista, that they are intimidating the Serb population. During the elections, there were, of course, certain calls from different EU observers, even if you want, not on the process, how the elections were held, because I would say that on the election day, the process was quite organized, and I would not say that there were breaches of the procedures. Oliver Ivanovic spoke about political intimidation, not just pressure. Very much, let's say, honest what we know and what we should do, European Union ambassadors here made a statement. And the statement was exactly in that direction. That although the election day clearly stated that the procedure was followed, there were signs of intimidation before the elections. And this, of course, cannot be sustained. So what can we do? I think that, first of all, it's, of course, responsibility of the mayors as well, of the local governance, but as well of the national level in Kosovo to really pay strong attention to what is the situation in the north. And you remember very well that when we heard and we saw that the process of transparency of how some of our projects are rewarded and implemented was not in the very clear and transparent way, we had the strong decision to stop two of the biggest and I would say emblematic projects in the north. So as EU, we stick to our values. As EU, we are very much concerned if the money of EU citizens go in the pockets of shadow or informal economy. Ms. Apostolova, thank you very much for the interview. Thank you.